Mirëmëngjes, miq, vëllezër motra, kudo që jeni, shqiptar nga Shqipëria deri në Australinë e largët apo Zelandën e re, ju përshëndes e ju ftoj të bashkoheni me ne si çdo ditë për të qenë së bashku e për të bashkuar gjithmonë në një Z, që është zëri qytetar. Zëri i gjithë juve që keni diçka për të ndarë, për të kërkuar më shumë vëmendje, më shumë zgjidhje, më shumë interesa, të cilat sigurisht ju cenohen e kështu me radhë, të gjitha ato që janë problemet tuaja. Ka pasur dje dhe dua të ndalem pikërisht këtu sepse në fokusin ton ka qenë pikërisht ky problem gjatë gjithë kohës, një komunikimi i kryeministit Edi Rama me deputetët e zgjedhur të Partisë Socialiste, por edhe kandidatët për deputet, por mbi të gjitha ajo që është më rëndësishme është deklaratat e bëra për shërbimin. Do të jemi në koalicion dhe në aleancë me qytetarin e thjeshtë dhe i ka kërkuar është përfaqësuesve politik, edhe atyre që do të jenë në pjesë e kabinetit qeveritar, që të verifikojnë të gjithë problematikat që janë në administrat, pra në shërbimin për qytetarin. Dhe në fakt, me drejt, shpresojmë dhe urojmë, ne do të mbështesim kryeministin që t'ia themi të gjitha problemet e t'i kuptojë se cilat janë realisht dhe cilat kanë qytetarët sot. Nuk ka më, sigurisht, siç tha kryeministri, nevojë që qytetari shqiptar të vidhet në 17 hajdut, pra duke numëruar zyrat, sportelet e zyrave, sepse kështu ndodhe realisht. Është koha që të ketë një shërbim ku qytetarit marrë atë që i takon, jo atë që si takon, dhe të marrë përgjigje dinjitoze, e jo shërbim të pasjellshëm, shërbim korruptiv dhe shërbim i cili deri tani i ka rënë kurriz qytetarëve shqiptar. Ne urojmë dhe e mbështesim kryeministin, më flas në emrin tuaj si dashur miq, si qytetar, që ta mbaj këtë fjalë dhe të mos jetë pastrimi i administratës apo thjesht për interesa të politikës radhës apo të heqim një palë e të vëmë një palë. E rëndësishme është që të heqim ata që nuk bëjnë dhe nuk din të shërbejnë dhe nuk duan të shërbejnë dhe të vendosim njerëz që duan të punojnë, duan të shërbejnë. Nëse nuk bëhet kjo, sigurisht ata vjen prapë. Edhe qytetarët shqiptar besoj se kanë filluar ta kuptojnë se shërbimi është shumë i rëndësishëm dhe zgjidhja e hallë problemeve, kështu që do të din edhe të zgjidhin përsëri. E tha edhe vetë kryeministri, nëse nuk e bëjmë këtë, mbas 4 vitesh do të na kapin me shelma. Ndërkohë, kemi edhe zhvillime të tjera sigurisht të rëndësishme, të cilat vijnë edhe në kuadër të debatit politik. Vazhdojnë në debatet brenda Partisë Demokratike, tashmë ka dy kandidat zyrtar për kreun e Partisë Demokratike që do të zgjidhet që do zhvillohen në 22 korrik, është Lulzim Basha dhe Eduard Selami, të cilët do të garojnë në parimin një antar një vot me antarësinë e Partisë Demokratike. Sot është gjithashtu edhe dita kombëtare e Shtetit Bashkuar të Amerikës, 4 korriku, është festa e pavarësisë, dita kur u shënua edhe deklarata e pavarësisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës, që sot e kësaj dite vazhdon të rezistojë dhe në fakt jetë një prej elementëve bazë të demokracisë në botë. Ne kemi ndryshuar kaq shumë kushtetuta, kemi bërë kaq shumë deklarata pavarësie, kemi bërë kaq shumë rrugtime të ndryshme se sot përbetohemi për rrugën amerikane, por jemi shumë larg sepse ne përbetohemi për rrugën amerikane, për rrugën europiane, për rrugën ruse, turke, balkanike, etj. Pra, është koha që të marrim e të ndjekim shembullin, jo thjesht të shprehim pra idhëtarizmin ton ndaj një fenomen. Dhe sigurisht dita e pavarësisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës është një busull për të gjitha kombët që të synojnë demokracinë e vërtetë. Pam edhe një, se nuk dua ta shkëpuz vëmendjen nga hallet problemet, se për të kuptuar ato që tha kryeministri dhe çfarë duhet bërë, e pat shembullin konkret të zonjës nga Elbasani, e cila ka punuar një jetë të tërë në mjekës, me helme, me rrezikshmëri të lartë, dhe kur vjen puna, pensioni i del vetëm 100.000 lekë. Kjo për shkak të ligjeve që janë bërë gabim dhe vazhdojnë të bëhen në kurriz të qytetarëve, vazhdojnë të bëhen për llogaritje të gabuara ligjore, të cilat i kushtojnë qytetarëve shqiptar. Mjafton kaq të kuptojmë dhe pastaj bëjmë analizën e thjeshtë të gjitha tyre telefonatave që vinë tu ngrejnë probleme. Okay, mirë, do të kemi sigurisht me zërin qytetar më pas të ndjekim me këto probleme, ka ende shumë për të këshilluar e për të adresuar probleme dhe sigurisht për të sugjeruar institucioneve zgjidhje. Do të fillojmë me leximin e shtypit, do të ndalemi në gazetën Koha Jon, ballinën e saj, kemi këto tituj për ditën e sotme dhe në fokus është edhe debati politik, qoftë edhe ai i brendshëm në Partinë Demokratike. Titulli qendror i gazetës Koha Jon është një citim i ish ministrit dhe ish deputetit
Gencë Ruli, Berisha Rama, fushat për Bashën, është titulli gazetës Koha Jonë që vjen me shkrimin faqen 3. Kreu se lisë blu është i zjedhur dhe këtë shkohet në votime, që mbrëm kryetari partijës demokratike është vendosur, a i quët Lulzim Basha, është sërimi që i vjen titullit të deklaratës Gencë Rulit. Ndërko, në Brëndësi, kemi edhe titullit e tjerë që lidhen po me këtë diskutim, zjedhë në PD, Astrid Patozi, gara mes Bashës dhe Selamit, një farsë. Gjithashtu fletë edhe Topalli, gara në PD, Basha më keq se në veri, në veri për grupin që e mbështetë shkrimi në faqen 9, ka qenë edhe në debatin Channel One me kolegun Roland Qafoku dhe ka dhënë deklaratat forta zonja Topalli. Analizë, PD-ja si suburgu mere ose lere, një është nga Lorenz Vangjeli shkrimi në faqen 15. Opinioni nga Andi Bushati, Basha po përbalt edhe çadrën e vetë është ky titull që vjen në Brëndësi, pra lidhur me këtë debat gjithmonë me zgjedhjen në Partinë Demokratike. Ndërkohë, në zhvillimet e tjera, Edi Rama, marrveshja e 13 maj do jetë busull orientuese në marrëdhëniet me Partinë Demokratike. Ka lënë derën tërësisht hapur për PD-n kryeministit dhe sigurisht do ta shohim të reflektuar edhe në titujt e shtypit të ditës sot me këtë deklaratë të zotit Rama, shkrimin faqen 7. Nesër mbahet konventa kombëtare, Lëvizja Socialiste për Integrim zgjedh kryetarin e ri, shkrimin faqen 2. Është pra zhvillimi i rëndësishëm që vjen për Lëvizjen Socialiste për Integrim, tashmë e deklaruar në opozitë. Editoriali, kryeministri Rama ftes për bashkëpunim presidentit apo presion? Kujtojmë këtu mesazhin që i bëri kreut të zgjedhur të shtetit Ilir Meta, që tjetë jo me palet, por mbi palet. Investimi i Erion Veliaj nis ndërtimi rrugëve të brendshme të parkut të liçenit artificial, shkrimin faqen 24. Gjë e mirë kjo, sepse në fakt gjitha jo bukuri në i herë humbet për shkak të infrastrukturës së dobët liçeni artificial. 210 vjet nga lindja Giuseppe Garibaldi, heroi dy botëve, shpirti rebeli revolucionarëve e revolucioneve nga Albert Vata, është ky shkrim në faqen 19. Dalemi tani në gazetën shqiptare, cila vjen me titullin e saj kryesor, buxheti për strehimin, ja kategoritë që përfitojnë, shërbimi social, kemi 560 milionë lek për familjet që aplikojnë. Ministri i Zhvillimit Urban, 6 programet për shtresat në nevojë. Ja përfituesit nga programi banesave me kosto të ulët, është pra ti ky sqarim. Absolutisht është edhe një lloj përgjigje që jep atyre shqetësime që kanë njerëzit që sigurisht nuk kanë asnjë të ardhur, por janë të pastre. Por nëse nuk ke asnjë të ardhur, nuk përfiton dot nga këto projektet e famshme të strehimit social. Kështu që është e rëndësishme të shikohen edhe skemat. Në botë, pikërisht ata që janë të pastre ndihmohen, jo ata që kanë mundësi, se kush ka mundësi të paguajë kredi, sigurisht që jo domosdoshmërisht zgjedh banesën sociale dhe normalisht nuk duhet përzgjedhur domosdoshmërisht në banesat sociale. Ariana Stafa, si i shpëtova vdekjes nga helmi që më hodhi nusja. Intervista flet vjehra që i shpëtoi vdekjes, bëhet fjalë për zonjën nga Shijaku. Ecim atë me zhvillimet e tjera, votimi për kryetarë, zbardhen debatet në kryesinë e PD-s, qendrimet e dy grupeve shkrimin faqen 2 dhe 3. Në Brëndësi, takimi kryeministit Rama, mesazh për mjetën, reflekto. LSI sot do kesh përgjigjen tonë, pra pritet ketë një reagim të Lëvizjes Socialiste për Integrim, shkrimin faqen 4 dhe 5. Burg për jetë për Admir Tafilin, si porosiste vrasje nga qelia, shkrimin faqen 12 është pretenca e prokurorisë, pra kërkesa për dënim, kush nuk e kupton fjalën pretencë. Emrat e ndryshimet, ATP, statusi se cilës pronë, Durrës, Shijak, Kruj dhe Vorësht, vazhdonë pra, sepse të bëhet fjalë për shumë prona në këtë zonë, dhe vazhdonë të raportohet statusi se cilës pronë për të kuptuar edhe njerë, pra është gjithë sërimi për të kuptuar nëse një pronë e trashëguar, e pretenduar, e kthyer nga Komisioni i Kthimit Pronave, është e lirë apo jo dhe do të ketë thim fizik, apo bëhet fjalë për kompensim financiar. Vazhdon pra botimi i librit të gazetarit dhe studiuesit Dashnor Kaloçi, Spahi Vogli afroi imoral si prifti Papa Endrenika, kritikat e denoncimet në mbledhjen me kuadrët e pedagogëve të Institutit të Arteve shkrimin faqen 10 dhe 11. Sigurisht prifti Papa Endrenika konsiderohen në atë kohë jo fort pëlqyer nga sistemi, bëj fjalë për njerëz që kishin për shembull Endrenika kishte vllajën e Arratisur dhe kjo sigurisht i kushtoi jo pak karrierën e tij. Rëfimi, Suada Sherifi, për hir të vajzës kemi hequr dorë nga shkjuma parti.
sakrifice madhe kjo, po duhet bërë për fëmijët absolutisht. Ecim atëj me gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj qendror, Basha përjashton në kandidaturën e Patozit. Partia Demokratike drejt përçarjes përfundimtare, shkrimin faqen 4 dhe 5. Rama i bën thirrje Metës të reflektojë dhe cakton 5 grupet e punës në PS. Ja funksionet dhe përbërja, shkrimin faqen 3, pra është lajmi nga takimi i kryeministit me deputetët. Analiza, betejë për Korçën, rënja e PD-s së solli ndryshimin e rezultatit, shkrimin faqen 6 dhe 7. Serbia mund të gjithë vendet e Ballkanit, 300.000 vende pune për 5 vjet, Shqipëria shumë prapa, shkrimin faqen 11. Është Serbia me presionet e vogla dhe sigurisht edhe me lojën e saj të rebelit herpasere, i ka marë maksimumin bashkimit Europian, projekteve ndërkombëtare, etj., kurse ne ende shumë mrapa. Konflikti PS-PD rrezikon të lërë pa energji gjithë vendin, shkrimin faqen 10 dhe 11, ka një situatë vërtet dramatike, mund të jetë me pasoja, sepse nuk tenderohet derja energjisë elektrike, ndërkohë që ka akuza për shitjen energjisë elektrike në kohën kur ishte filluar kriza, një histori që do të ketë shumë diskutime e debate gjatë këtyre ditëve. Një përgjigje për dhëndrën e Sali Berishës, shkrimin faqin 6, është Arbian Mazniku, pra, se, për ta kuptuar më drejt. Në faqin 8, është editoriali nga Mirobaze, vetë një rrugë që bashat e njallë shpres është alianca me Ramen ose Meten. Sigurisht, një raz zgjedhje do tjetë, zgjedhje tjetër nuk ka. Ndalim dhe një titujt e gazetës Dita, cila vjen me titujtin qëndror dhe sigurisht edhe me këtë fotomontaj, çfarë po gatuhet? Si lidhet kriza e thellë në PD? Mandati i dytë i Edi Ramës dhe interesat e SBA-ve si aliati i madh i Shqipërisë në luhatjet e geostrategjike të rajonit. Pse Shqipëria sipas vizionit euroatlantik ka nevojë me çdo çmim për 4 vitet e ardhshme për një pushtet fort dhe stabil? A është premtuar amnisti për krerët dhe ish krerët e PD-s si çmim për paqen politike? Dy opsionet për të ardhmen e qeverisë Rama dhe PD-n. Shkrimin faqen 5 është më shumë një analizë në fakt e gazetës Dita. Ndërkohë vazhdon të vi me 5 faqe për plazhistët Gazeta Dita, e keni në faqen 19 dhe faqen 23. Rëfim analizë Artan Fuga, pse kisha shpresë dhe pse u zhgënjeva nga Basha, shkrimin faqen 8. Tarifat dhe piket, testimi i korrikut, mësuesit që garojnë për licencat e reja, shkrimin faqen 14. Por në fakt, vërtet është kjo gara e licencave, po si të zgjuam zonjën nga firë i dje, edhe pse janë kualifikuar, nuk kanë marrë atë shtesën 2% që ju takon në rrogë. Pra, pak të në firë, unë inkurajim susit të deklarojnë nëse nuk e kanë marë asë në zonat e tjera. Kriza në PD dhe një analizë. Kryesia e PD-s përjashton Astrid Patozin. A do shkoj Basha drejt Ramës apo Metës? Është pra argumente që vjen në analizën në faqen 2 dhe në faqen 7. Në Brëndësi, në faqen 6 dhe 7, në ato viset e mija vargjet për Labovën nga Arben Duka, ndërkohë që vjen nga Lorenz Vangjeli, PD-ja shëndëruar në një sup burgu. Dalemi tani në gazetën Mapo, me titujt e saj kryesor, vendimi, gara me Sebashës dhe Selamit, ja debatet në partinë demokratike, kryesia e PD vendosin brëm se zgjedhjet për kryetarin do të mbahen mes Lulzim Bashës dhe Duart Selamit, skualifikohen kandidatet e tjerë. Debatet forta mes dy grupeve në PD shkrimin faqen 3. Intervista, Patozi, vazhdoi i garen, Basha e përdoi çadrën për të shpëtuar vetën, është titulli që vjen në Brëndësi. Ndërko, kemi edhe titujt e tjera, ama kërkon shkundje të administratës dhe thellim të Metës, është shkrimin faqen 2. Thacira kap Tiranën, Veliaj, Kurseni, ujnë e pishëm, shkrimin faqen 5. Po pra, jo vetëm qytetarët, a Kurseni edhe ata që e shpërdorojnë, se qytetarët zakonisht nuk e shpërdorojnë, se ata që e paguajnë zakonisht nuk e shpërdorojnë, kështu që e shpërdorojnë ata që se paguajnë. Një këshill miqësore, sigurisht për ta kuptuar më drejt situatën, se ndoshta nuk e kuptojnë. Ndërkohë një krizë tjetër është në Prag. Energjia fajsohen ministra teknik dhe ish-drejtori i OSHE-s, shkrimin faqen 5, pra për tendrin është pra tashmë një debat i hapur, ndërkohë që tashmë rreziku është i mbetemi pa energji, jemi edhe në sezon të turizmit, gjë që mund ta groposte mungesa e energjisë. Editoriali ditës nga Elvis Iliazaj, fraksionet brenda partive politike janë të vlefshme, individët rebel jo dhe aq, është argumenti në Brëndësi. Komentin faqen 7 nga Astrid Cani, Fitoria Ramës dhe Gozhda të tjera. Faqin 6 nga Ugjen Merlika, blerja votave tumori demokracisë shqiptare. Ndërkohë, ngërçi nga Bujar Kapexhiu, timonieri i madh me 74 vota pranë timon dhe lulja, sigurisht me dy gishtat që ishte simboli kësaj fushate për Edi Ramën, bashkë me timonin.
Kalojmë tani në gazetën Standard, e cila vjen me titullin e saj kryesor, Përballja Basha Selami, është titulli qendror që vjen në gazetën Standard. Gara për krehun e PD-s, debate me dyer të mbyllura në kryesi. Miratohet komisioni zgjedhjeve për kryetarin e ri të PD-s. Maltezi, çesharake që procesi zgjedhjet bëhet kaq shpejt. Paloka, debatet dhe kritikat në mbledhje Demokracia, shkrimi në faqen 2 dhe 3. Fakt, debati është i mirë, pavarësisht nëse është i ashpër apo jo, pastaj është mohabet tjetër. Mos i flisni shoferit, Rama ndan kusin brenda PS-s. Ku do të na shpirt timonieri? Takimi me deputetët e PS-s ngrihen grupet e punës. Ja kush do të kontrollojë administratën, problematika dhe organizimin brenda partisë. Afati për qeverinë e re është ky shkrim që vjen në brendësi. Ndërkohë, në brendësi kemi edhe opinionet nga Artan Fuga, marrëdhëniet e mia me Lulzim Bashën, shpresa dhe zhgënjime, shkrimin faqen 19. The Economist, Shqipëria në zonën e vendeve më të ndotura, 5000 qytetarë në vit rrezikojnë vdekje, në shkrimin faqen 18. Riorganizimi në SLSI mbledh konventën kombëtare zgjedhore, zgjidhet kryetari i ri i partisë, faqen 4. Rasti i fundit i Lulishtës, BD denoncon, Maltezi e Olli paralajmërojnë hapa ligjor për të bllokuar ndërtimet, shkrimin faqen 6, çështja e ndërtimit të parkut, në fakt ka akuza kundër akuza se bashkia aktuale mendon, pra deklaron se ka qenë një leje dhënë nga bashkia kur drejtohej nga zoti Basha, edhe askush nuk thotë se si mund të ndalet, as si mund të zgjidhet ky problem, shkrimin faqen 6. Për gjakën rrugët, aksidentën në Lushnjë dhe Himar, humbin jetën 3 persona, shkrimin faqen 8. Padurashka është rubrika problemi i pazidhur, bileta u rrit, por urbanët në Tiranë mbeten pa kushte, qytetarët vuajnë vapën afrikane. Sigurisht e blejnë me 400 lek vapën në autobus. Dalemi tani në Telegraf, gazeta që vjen me titullin e saj kryesor në këtë mëngjes, sistemi zgjedhor që deformoi votën e shqiptarëve. Zgjedhjet 25 qershorë treguan edhe njëherë se vota e qytetarëve nuk është e barabartë dhe se vullneti i shprehur në kutinë e votimit u deformua. Ja sa mandate duhet të merrin partitë politike, kush përfitoi dhe cili ishte rezultati real, shkrimin faqen 2 dhe 3. Fitoria e zgjedhjeve, Rama, PS do të qeverisë vetme, të gjithë në aksion për të pastruar administratën, shkrimin faqen 5. Debati për kryetarin e PD-s, kundështarët e Bashës rrëzohen në kryesi. Zgjedhjet nuk shtyhen. Vetëm Selami mbetet në garë, shkrimin faqen 6 dhe 7. Analizë nga Fatos Lubonja. Fushata e monitorimit në administratë mban erës pastrimesh. Pozicioni i partive parlamentare pas 25 qershorë, shkrimin faqen 4. Prandaj tham, urojmë që tjetë një pastrimi drejt, pra për të shërbyer qytetarëve, po që ka nevojë për të pastruar e për të drejtuar, për të rregulluar kjo administratë, ka që shkeme të. Politika e ditës, KQZ miraton rezultatin finalën në 5 qarqe, Paloka Spao, si do të organizohet gara në PD, topallin e veri për ata që mbështesin Bashën, më njani, mandati kryeministit duhet kufizuar, janë argumenta që vinë faqen 4 dhe në faqen 7. Dosier, Spiro Mehili, çfarë ndodhte në pushtetin e bolshevikëve, pse shërbetori Trotski ishte më i rrezikshëm se armiku Lenin, shkrimin faqen 20-21, po, zakonisht, nxënësi si bëhet më i rrezikshëm sa profesori. 241 vjetori pavarësisë së SBA-s, shqiptarët e lidhja e fortë me Amerikën nga Wilsoni te Donald Trump, shkrimin faqen 16 dhe 17. Titulli qendror me foto, abuzimet e bankave, si mund të ankohen qytetarët. Banka e Shqipërisë publikon skemën e trajtimit të shqetësimeve të klientëve për kredite marra, ndryshime kontratash, dështim interesesh, rrugët kryesore të grabitjes së parave, individet, pjesa më e pambrojtur përballë veprimeve të bankave, shkrimin faqen 15. Dhe në fakt, kjo është një vërtet e madhe. Titujt e tjerë që kemi në brendësi, Anila Kalleshi, Zvicra vlerëson me çmimin The Name in Chains, dietologën njohur shqiptare, shkrimin faqen 12 dhe 13, mozaik dhe aktualitet vjen në faqen 4, 18, 22 dhe 19, pra janë disa nga argumentet, ndërkohë që në faqen e komente, opinione dhe komenteve vjen nga Luftulla Peza, po do të kthehet në aspiratat e dhjetorit 90, shkrimin faqen 8, pra që vjen nga ky shkrim pra i autorit të njohur. Korrupsioni dhe roli institucioneve nga Selime Bregu, shkrimin faqen 11 të gazetës Telegraf. Kalojmë tani në gazetën 55. Ndalim titullin qendror, Rama, administrat vetëm nga Kazani im, është titulli që vjen në brendësi pra të gazetës 55. Në fakt,
përderisa ka fituar zgjedhjet, sigurisht i takon edhe ta bëjë edhe zgjedhjen e administratës, por si shtam ta vënë në shërbim qytetarëve. Skandal Rama e kthen kryeministrin në komitet, kryeministrin në komitet partie, pra mbledhja në kryeministri konsiderohet si një shkelje nga ana e gazetës 55, në fakt e interpretueshme është sepse në qeveri shkojnë ministra dhe zëvendës ministra apo drejtori drejtorish e jo deputet dhe kandidat për deputet. Megjithatë, është një zgjedhje e kryeministit Rama që besoj se do të interpretohet e diskutohet. Ish kryeministri Berisha jep alarmin, mafia po terrorizon demokratët, të ngrihemi kundër Noriegës. Në Brëndësi, Lulzim Basha dhe Eduard Selami, kandidatët zyrtar që do të garojnë për krijimin e PD-s, është titulli që vjen nga Brëndësi, pra është përjashtuar gara e kandidatëve, mundësia në garë e kandidatëve të tjerë. Jinakët e shtirur si demokrat po kërkojnë uzurpimin e PD-s nga doktoresha Albina Deda. Opozita për parkun autobusëve duhet të dëgjohet zëri qytetarëve përmes referendumeve vendore. Fluksi Merkel miraton programin elektoral. Në qendër mbetet ulja e taksave. Mësimet e pavdekshme të deklaratës së pavarësisë së SBA-s dhe shqiptarët nga shpendi Topolaj. Janë edhe suplementi në faqen 9 dhe në faqen 11, Japonia një mik më i afërt se Kina është shkrimin në faqen 9 dhe në faqen 11. Presidenti Trump do t'i mbrojmë aleatët e paqësorit nga regjimet brutale është shkrimi që vjen në Brëndësi. Editorial Japonia dhe një rrug nga Japan Times është shkrimi që vjen dhe sankcionet përëndojnë mbi Penjanin, shpjegon ish zyrtari Koreano Verior. Këto janë argumentet e gazetës 55, ndalim në gazetën Rilindja Demokratike, që vjen me titujt kryesor të mëngjes. Çfarë ndodhi në mbledhjen e kryesisë? Basha dhe Selami për krijimin e PD-s. Patozi nuk zyrtarizon kandidaturën. Paloka, duam ringritje të PD-s, ringritje me të gjithë bashk. Nuk e kemi luksin as të përçami, as na ik, as edhe njëri prej nesh. Kush janë shtatë anëtarët që do drejtojnë zgjedhjen në parti? Pra, dy kandidatët janë në foto, zoti Basha dhe zoti Selami. Rregullat e garës është shkrimi që vjen në faqen 3, pra ku janë përcaktuar të gjithë rregullat se si do të garohet në krye, pra për krijimin e Partisë Demokratike. Maskarada me betonizimin e parkut. Dokumenti i planit rregullos si u ndalua ndërtimi te parku. Masakra Rama Veliaj, 12 lulishte i kthyen në pallate. The Economist, si po vriten shqiptarët nga importi i ndotjeve, është një tjetër argument. Skema e Ramës e gjithë Shqipëria me konvencion, një tjetër pra titull i gazetës RD në faqen e parë. Ndërkohë, në fund kemi edhe titullin se në fakt ka pasur një situatë emergjencë dhe protest në Memaliaj, banorët nuk kanë ujë dhe janë pra në kushtet vështira për ujë. Tërmeti lë Memalijen pa ujë, gati të shpërthej epidemia, thot gazeta RD. Tani nuk e di për këtë tërmet e ka fjalën, se ka edhe tërmet peç në Tepelen, por kishte edhe tërmet një ditë më parë. Ndalim tani në gazetën Ballkan, vjen me titull të saj kryesor, asistenca sociale, 500.000 përfitues në sitën e qeverisë, hetime nga ana inspektorëve për rastet e abuzimeve apo mashtrimit. 75% e përfituesve do kalojnë në vlerësim të vazhdueshëm, janë kriteret e reja. Pra, gjithë ju që merrni përkraje sociale, pra ndihmë ekonomike, si dojni quheni, do të kaloni në vlerësim nga komisionet posaçme të institucioneve qeverisë, pra të qeverisë, të cilat do të vlerësojnë nëse Patriku e meriton apo jo asistencën sociale, pra ndihmën ekonomike, dhe nëse jo, do të ketë sigurisht masa për ndërprerjen e saj. Prandaj është shumë e rëndësishme që të synojmë sa më shumë punën e jo të jetojmë me ndihmë ekonomike, dhe ky është sigurisht një mesazh i rëndësishëm, se ka edhe një lloj synimi, ndoshta shumë njerëz synojnë të jetojnë në këtë kufi, pra të punës pa djerës, pra ndihmës ekonomike, ndërkohë që shumë edhe punojnë, me thënë drejtën, në të zezë, dhe kjo është ndoshta edhe arsye pse preferojnë edhe ndihmën ekonomike, se marrin edhe ndihmë edhe punojnë. Nëse do të jetë një verifikim i rëndësishëm ky, shpresojmë mos jetë abuziv. Ndalemi me titujt e tjerë, Banka Shqipërisë ja procedura e ankimit të qytetarëve ndaj bankave. Me shtrenjë të marrësh një kredi, interesat rritën ndjeshëm, shkemi në faqen 7. Po, asnjëherë nuk ka pasur qytetarë drejt të ankohej. Po deshe merre, po deshe lere, në kushtet e ekonomisë së tregut, kështu ka funksionuar. Platforma kombëtare Strehimi, 238 familje kanë përfituar subvencionet të qeras, shkemi në faqen 6. Lista me emra, pronarët, dosjet në shqytim nga Agjencia Trajtimit Pronave, shkemi në faqen 12. Ishtë përndjekurit personat që duhet të plotësojnë dokumentat për të marrë këstin e dytë, shkrimi në Brëndësi.
mbi të shëmtuarën e të bukurën të Stefan Çapalikut, është një shkrim tjetër që vjen në gazetën Ballkan faqen 8. A politika, vendimi, kryesia PD-s rrezon rivalet e Bashës, zgjedhjet nuk shtyhen, faqen 3. Gjens Rulli, Rama po ndihmon Bashën në garën për krijimin e PD-s, Selami kandidat i blerë, shkrimi në faqen 3. Qeveria re, 5 grupet që do vendosin fatin e Shqipërisë për 4 vitet e ardhshme, shkrimi në faqen 4. Ndërkohë, klubi Ballkanit nga Mitro Çela, pensionist Dor Dereziu, shkrimi në faqen 9, pra historia e pensionit është. Itali zbulohet dokument, zbulohet dokumentin Greqi, 695 fshatra shqiptar, pra ekzistojnë atje, shkrimi në faqen 11, ndërkohë që keni edhe opinionet në faqen 10 gazetës Ballkan. Dalemi tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për integrim. Mblidhet nëse konventa kombëtare, LSI zgjedh drejtuesit, energjia e re për opozitë të vërtetë në interes të vendit, pra konfirmohet vullneti i LSI për të qenë opozitë. Rama, takim partijak në kryeministri, është deklarata dhe akuza nga Kedi Mehmetaj, abuzim me pushtetin e pamoralshme dhe e paligjshme, kjo nuk është Shqipëria që duam, shkrimi në faqen 3. Si po e përdoret i Rama, bëhen për të kaluar ligjin për importin e plerave. Komisioni Europian ka paralajmëruar që Shqipëria nuk e ka infrastrukturën e nevojshme. Në brendësi, kemi edhe shkrimin e The Economist, Shqipëria në zonën e vendeve që importon vdekje nga ndotja, 241 për 1 milion banorë, shkrimi në faqen 2. Takimi në Bruxell, presidentet Thaçi dhe Vučić, Kosova dhe Serbia do të nisin një fazë të re bisedimesh, shkrimi në faqen 4. Kalojmë tani në shtypin sportiv, ndalemi në gazetën Sport Express, e cila vjen me titullin e saj kryesor. Kandidatet Kuqezi, Panucci dhe Zenga i tham po Dukës. Ekskluzivisht për Sport Express rrefen dy trajnerët në listën e Post De Biazi. Të shpresojmë na pëlqen Shqipëria, shkrimi në faqen 5. Sigurisht për dy trajnerë që nuk kanë skuadra, tani sigurisht i pëlqen Shqipëria padyshim. Duka le pezull titullin. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit mban në ankth Partizanin. Trofeu ju hoq Skënderbeut, por nuk e di nëse e merr vendi dytë apo nuk do të jepet fare. Kuksi Federbet, kampionet ta kërkojnë të drejtën, është pra reagimi i Federatës Shqiptare të Futbollit, shkemi në faqen 4. Ndërkohë, absolutisht një lajm jo i mirë ky, përse përket shtyrjes kampionatit të fundit në Europë. Kampionati shqiptar do të nisë me 9 shtator. Klubet kërkojnë datën absurde që përbën një rekord në kontinent, sepse gjithë kampionatet nisin në gusht ose korrik. Do të kemi sërish 5-6 ndeshje në muaj, shkrimin faqen 2 dhe 3. Padyshim që pra kjo është bërë me kërkesë klubeve për shkak të impenjimit, siç thash edhe me gjitha skuadrat edhe në Europë luajnë në kupat e Europës dhe nuk kërkojnë shtyrje të kampionateve. Prandaj o përballoje ose mos e përballosh të zgjidhje tjetër, pastaj po sigurisht kjo për tifozët, për sportin, për futbollin shqiptar nuk është as pak e mirë, megjithatë institucionet e futbollit që janë zgjedhur e vendosin këtë punë. Superliga, flamurtari, çështja Alves, Idrizi nuk lëshon. Taka i shpreson. Shkrimi në faqen 11 bëhet fjalë për Danilo Alves, sulmuesin e flamurtarit, i cili kërkohet, madje thuhet se ka firmosur me Korçën. Kuksi gati surpriza. Kampionët kërkojnë sulmues në Austri, shkrimi në faqen 9. Intervista Agostinelli, Partizani si Atletico Madrid, Skënderbeu si Barça, shkrimi në faqen 6. Ndarja FSHF bën lëmsh të parën. Tirana në jug, shkrimi në faqen 14. Telenovela e Milanit, Donnarumma rinovon, miliona dhe klauzola, shkrimi në faqen 19, 6 milion euro në sezon, vetëm 18 vjeç është Gianluigi Donnarumma dhe do të ketë një kontrat bashkë me vëllajin i cili do të vi pra nga Greqia për t'ju bashkuar në portën e Milanit dhe do të marrë 1 milion euro në sezon. Të janë titujt e Sport Express, kalojmë tani në gazetën Gole, cila vjen me titujt e saj kryesor. Gjukata, po punojmë fort. Falni, se na është bërë mendja gjukat nga lajmet e ditës dhe ankesat e qytetarëve. Gjoka, po punojmë fort. Kalimi i turit është objektivi ynë. Tekniku vlerëson maksimalisht servitjen dhe beson se skuadra ka marrë maksimumin. Megjithatë ka ende shumë për të bërë, është ka punë për të bërë, thot trajneri i Kuksit Gjoka në gazetën Gol. Ndërkohë, me foto është titulli. Komiteti ekzekutiv cakton fillimin e kampionateve. Tirana te grupi i Jugut, pra është vendimi për kampionatin shqiptar. Emri i madh apo jo, FSHF cakton buxhetin për trajnerin e ri. Drejtuesit e federatës kanë theksuar se nuk do të ketë një sakrificë shumë të lartë financiare. Shkrimi në faqen 2. Ndërkohë trajneri De Biazi drejt stolit të Australisë është
një pyetje që ngrihet, pra ka pasur një ofert, pra një pëlqim më sakt nga Federata Australiane për trajnerin italian. Shkemi në faqen 2. Mercato, Danilo Alves, firmos për Skënderbeun, mbetet prezantimi. Shkemi në faqen 2, pra është ai beteja, pra që thamë për sulmosin e flamurtarit. Transferimi, zyrtare, Arber Beçaj, firmos me Teuten për 2 vitet arshme. Shkemi në faqen 2. Të antitut kryesor të shtypit për ditën e sotme, janë të larmishme zhvillimet qofshin ato politike, sociale, ekonomike, por edhe sportive që i sollëm në fund. Ndërkohë që ne do të jemi pas pak për t'ju dëgjuar ju miq në shqetësimet, adresimet, problematika që ngreni, sigurisht tani jemi në pritje të shumë zhvillimeve të rëndësishme, shpresojmë në administratë që njerëzit, ato që drejtojnë tu dhe unë ftoj edhe atë grupin e punës që ngriti kryeministri, t'i dëgjojnë edhe hallet e qytetarëve nëpërmjet emisioneve, se nuk ka zë të keqe. 5%, 5% mund t'jen reale, por ama i shërbejnë që të mos bëjmë pastaj spastrime jo të merituar apo të merituar në administratë. Shumë rëndësishme dëgjojnë edhe këtu qytetarët. Prandaj punojmë, prandaj mundohemi t'i japim mundësinë qytetarëve, gjë që s'ja u jep zakonisht politika, pas pak mos u largoni. Po janë zgjuar dhe janë bashkuar orës tyre, sigurisht është ora juaj, është ora e gjithë secilit për ju që mund të zgjas thjesht tentakulat e komunikimit nëpërmjet telefonit, t'i adresoj edhe atyre që janë për t'i dëgjuar. Siç thamë edhe një herë, pra është një mundësi shumë e mirë edhe për ato institucione që ngriti dje kryeministri për të dëgjuar vërtet hallet e shqetësimit të qytetarëve. Kush janë problemet e mëdha që ndeshin me sportelin e gurt, kalat e gurta të administratës shtetërore, ku shërbimi është i kufizuar, jo korrekt, jo i duhuri, dhe nga një herë edhe mbjen keqe për dorë këtë fjalë, por është shumë ignorant si shërbim, sepse bjen kurriz të qytetarve pastaj në shumë forma dhe në shumë kosto për qytetarët shqiptar. Ka vërtet një problematik të theksuar, por, theksoj edhe një herë, është shumë e rëndësishme që problemet të jenë të dëgjohen realisht e jo thjesht sa për të kaluar radhën. Do të fillojmë të komunikojmë nëpërmjet dy numrave të telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-2024. Pa unë përkohë do të presim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mëngjesi. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Zoti Patrik, unë jam Mimoza që përdor tek ti për atë dosjen e agjencisë kësimit pronave. Po? Dhe akoma asnjë përgjigje nuk kam marrë. Po, zonja Mimoza, ne kemi komunikuar edhe bashk. Lutem shumë, duhet kuptoni shumë mirë këtë procedurë. Agjencia trajtimit pronave nuk ka filluar akoma të ndaj asnjë dëmshpërblim financiar për dosjet e shqyrtuara. Dhe duhet veproni, si që kam thënë, dhe kjo është përgjigja që vjen nga Agjencia Trajtimit Pronave. Duhet punoni me zyrat përmbarimore që të kërkoni ekzekutimin, sepse në këtë formë do të kryhet procesi i kompensimit. Nuk është se jemi për... Të lutëm. Nuk, edhe ma le dëgjoni t'ja shpjegoj, pastaj thoni çfarë të doni, nuk ka problem. Agjencia e trajtimit pronave nuk ju ka përjashtuar ju, se unë nuk e di, keni gjetur shërbim, mua më jeni ankuar se keni pasur shërbim shumë të keq dhe sjellje shumë të gabuar nga njerëzit që punojnë në agjencinë e trajtimit pronave. Dhe nuk e përjashtoj këtë gjë. Agjencia e trajtimit pronave thotë se rasti juaj dhe gjithë rastet e tjera nuk është hequr pra nga e drejta kompensimit. Ju do ta merrni. Tani, problemi është se kur, ju keni shumë të drejtë që ngjeni këtë pyetje, por akoma nuk ka një datë të saktë kur do të thuhet që për këto prona, të cilat janë shqyrtuar dosjet, janë me vendime gjykate dhe kur do të ekzekutohen, kjo mbetet për tu parë, pra se kur do të jepen paratë. Nuk është caktuar një datë. Tani, edhe një gjë tjetër që duhet ta kuptosh. Agjencia e trajtimit pronave thotë për kur rast kur janë me vendime gjykate, duhet të veproni me zyrë përmbarimore. Të lutem shumë kuptoje mirë këtë gjë, sepse është shumë e rëndësishme kjo. Zoti Patrik, un kam hapur dosjen sepse ma kërkoi agjencia e kthimit pronave se në zyrë përmbarimore kam shkuar dhe zyra përmbarimore thotë që po un të veproj, domethënë ti shkesën të gjitha shtëpiat që un të marr tokën time. Jo, me zyrë përmbarimore. Jo, nuk ka lidhje fare. Bëhet fjalë për dëmshpërblimin financiar. Të lutem, mos i keq interpretojmë ato vendimet e agjencisë. Tani, ju do të merrni kompensim financiar sepse toka është zënë. Po. Atëherë,
për kompensim financiar, edhe për këtë duhet pra, nëse keni vendim gjykate, keni vendim gjykate se ju shumë keni thonë, apo jo? Po, vendim gjykate në formë të prerë. Atëherë, i takon përmbarimi që të ekzekutojë vendimin e gjykatës nëpërmjet agjencisë së trajtimit pronave, këtë po mundohem t'ju them. Se mua un kam shkuar këtë zyra përmbarimore dhe më ka thënë me që ke hapur dosjen me gjykatë, me vendim gjykate, duhet të përgjigjet agjencia e kthimit pronave sepse është ngritur një komision atje. Normal, normal se agjencia e trajtimit pronave do t'i jap parat, nuk do t'i jap zyra përmbarimore, po zyra përmbarimore, sepse agjencia e trajtimit pronave edhe një herë, lutem më kupto drejt, se nuk po e kupton thelbin. Problemi është tu, agjencia e trajtimit pronave thot, për vendimet e gjykatave duhet bëj kërkesë nëpërmjet zyrave përmbarimore për të marrë dëm shpërblimin që të ka caktuar gjykata, se tani agjencia e trajtimit pronave nuk ta refuzon dot sepse ka një vendim gjykate. Por problemi është procedura. Të lutem, do të komunikojmë. Nuk e di, ose më shkruani ose merrni numrin e telefonit të komunikojmë. Zotë Patrik, edhe një pyetje kisha. Po, zonjë. Edhe një pyetje kisha. Sepse kur kam hapur dosjen unë të gjithë, kush ka hapur dosje ka paguar një mandat të vogël. Po. Dhe mua më shbër kjo padrejtësi, nuk e kam paguar atë mandat. Prandaj më fal zyra përmbarimore, ti s'ke paguar mandatin. Po pse s'ke paguar mandatin? Çfarë ka ndodhur? Pse s'keni paguar? Ah, se sot zotria, se sot zotria jam me LSI-n sot. Ç'më duhet mua thash me LSI-n ai? Nuk është për të qeshur, a? Jo, jo, është për qeshur e për qartë në fakt, po. Ah. Dakor. Mirë, okay, do të komunikojmë, ta shohim këtë, nuk e dia këtë problemin e mandatit. Ky është një problem që në fakt mund t'i nxjerrë të lashe zonjës dhe ky është ndoshta problemi thelbësor i problematikës që i ka dalë. Megjithatë, edhe një herë, mos të kuptojmë se ka një nxitim edhe zonja apo edhe të tjerë. Agjencia e trajtimit pronave ka publikuar listat, ndërkohë që ato që janë me vendime gjykate, sigurisht nuk kanë nevojë të publikohen sepse ju takon me vendim të formës prerë nga gjykata të marrin dëm shpërblimin për pronën që është njohur nga agjencia e trajtimit pronave. Por ka një gjë. Tjetër gjë është dalë emri, të publikohet emri, të kemi lista, tjetër gjë është caktohet një datë dhe me drejt në mos gaboj 3-4 ditë më parë, dikush ngriti këtu dhe ne ja kemi edhe ne ja kërkojmë agjencisë së trajtimit pronave. Të thuhet një datë kur do të filloj kompensimi financiar i pronarve. Kaq. Se nga listat në letra tek parat në llogari bankare, sigurisht është një hëndek i madh. Okej, okay. Është një temë shumë delikate në fakt që Agjencia e Trajtimit të Pronave duhet ta marrë shumë konsiderat. Megjithatë, tani këto LSI, PS, PD, PDU, ku diun çfarë janë ato problemet, shpresojmë mos të jenë thelbi i gjithë problemit, duhet jenë ben zgjidhje. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Jam ajo banuesja në qytetin e Nxënësit dhe për punë të fizikës nga ndërtimi i rrugës. Po? Edhe nuk është gjithë akoma. Kam shkuar ke këto, ke kjo bashkia, këtu në kombinat. Po? Edhe i des më poli vetë ajo. Drejtusja, po? Drejtusja, po. Edhe më tha, ajo në vëtë të bërë. Dhe së në qërë të bëjë unë, thashtë. Po më falë, unë nuk e kuptoj problemin të, kur bashkia e madhe, se nuk e di pse ndodhë kjo histori, kur bashkia e madhe, kur gjitha institucionet ta ka njohur pra faktin që ty të shprishur shpia, se ti nuk po i kërkon asgjë, bashkisë po thjesht lejen për ta ndërtuar, pra drejten për ta rindërtuar shpinë që e ke pasur aty, sa vite ka që e ke ndërtuar shpinë? Sa vite ka që e kam ndërtuar? Atë shpinë që ju është dëmtuar nga rruga, sa ko ka që jetoni? Ka që në 90-te... Po pra, do më thonë nuk është se ju po ndërtoni sot shpitre, apo ja? Jo, ajo ka qenë ekzistuese. Po që kur u bë ajo rruga që u ndërtuar... Po pra, tani, edhe njerë, bashkia e madhe ja u njëtë drejten që ju ta rindërtoni shpinë, ta rregulloni, ta sistemoni. Bashkia e vogël, pra minjësia administrative, thotë që nuk mund t'ju lejojmë se pse. Po, pse, pra, pse, po, duan lek. Unë nuk kam lek, unë 100.000 lek marë pension. Oke, atërë, zoti Veliaj, po ja themi publikisht, ja ku është denoncimi, verifikojni, ne nuk po themi që është e vërtet, unë po ja them zonit Veliaj dhe stafit që ka, që punon aty, ta verifikojnë rastin. Nëse bashkia e madhe jep drejten për të ndërtuar atë që është prishur për shkak të investimit dhe ka bërë bashkia investimin, atëherë, bashkia e vogël nuk e njeh këtë drejtë. Dhe zonja thot që, pra, njësi administrative, se po e përdor këtë termin kështu pak ndoshta banal, pa. Po them, njësi administrative nuk ja jep të drejtën e punimeve në shtëpi dhe rindërtimin. Ka shkuar deri në fazë që shtëpia ka mbetur as e ndërtuar as e pandërtuar. Të jepet një rrugë zgjidhje dhe në kush nuk është era e parë që ja bëj se ka edhe probleme shumë komunikimi i zonjës. Megjithatë më dëgjoj nga televizori. Atëherë, un po i bëj apel bashkisë,
Ndoshta edhe e bëjmë kot, ëh, se zakonisht duhet dëgjoj dikush për apele, po them. Pra, ti jepet zgjidhje rrugë zgjidhje zonjës, sepse bashkia e madhe ja ka njohur sepse ja ka prishur vetë shtëpinë. Tani bashkia e vogël, mini bashkia, njësi administrative numër 6 në Tiranë nuk e le. I thot nuk lejohet mbas ligjit dhe në fakt kshu është çështje interpretimi. Prandaj duhet ndërhyj bashkia dhe thot, po, zonjës i është prishur shtëpia sepse kemi bërë rrugën. Tani është koha që ajo tani ndërtoj. Nuk po kërkon as lek, as gjë, po thjesht lejen për ta mbaruar. Ka mbaruar murin, tani do të hedh çatin. Kaq po kërkon zonja. Ecim më tej, presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zot Patrik. Mirësevet, përshëndetje. Faleminderit. Unë flasin në Kuqova, kam marrë shumë e tjera, kam komunikuar me ju, sepse më përqen ajo komunikimi edhe zgjidhje problemet që bën ky kanal edhe ju personalisht. Faleminderit, përpiqemi. Këtu në Kuqovë, spitali Kuqovës është një spital shumë i mirë, është më skandale në të gjitha vendet e pazhvilluara të botës, po janë më të mira vendet ato që janë më skandale, që janë në luftë, janë më terrorizëm. Kurse këtu është për të vend duhet të kokë. Pse, çfarë ka? Ka probleme infrastrukture, shërbimi? Jo, është në brenda nuk mund të them se është i keq, domethënë shërbimi punojshit, po ambienti jashtëm këtu do ndaj ditë do futet gjarpi brenda në përzyrat edhe ata të smurt do kenë probleme edhe nga smundja që kanë, po edhe do kenë edhe nga pislekët dhe nga këto që janë. Kuptoj. Mos më beso mua shumë po që përkem, po ngri një grup gjerimi edhe shikoj këtu këta mërë e vesh gjithë bota edhe gjithë Shqipëria edhe gjithë da ishë një për të mjeruar. Drejt. Sepse këtu në bashkje ku qovë zoti Patrik, po? Aja është një djallë, nuk po them se shajnë, po nuk është pratë punë. Pse nuk është pratë punë? Ato të ati fare, nuk, do me shumë rrugë të ku qovë s'ka është ndryqimë, as gropa drejt... Nuk punon, ju po thoni që nuk punon kryetari bashkisë, apo jo? Jo, ja mund të them kështu që mund të jetë, është qohet me mëngjes, do ku ka në një kafene, ku ka ështu, në bashk, ku është ajo pija me mirë, to, vetëm për punëshe, nuk është për punë këtu. E kuptoj. Edhe është i lësisë, do me nuk po them se lësia, do me është nuk punoj. Pa është një tilë që aji nuk është për këtë punë. Qartë. Dhe Kuqova ta shi kërkon njerëz të bëjnë të punojnë për këtë vend këtu. Okej. Dakor, të falenderoj absolutisht, është për të... Po. Jo, do të lutem zoti Patrik, po. Ja një grup xhirimi ta xhirosh këtu. Patjetër do ta ndjekim absolutisht, jo vetëm problemin e spitalit, por gjithë problemin e infrastrukturës se në Kuqov ka edhe histori të cilat shpesh i kemi ndar këtu së bashku, të cilat vërtet meritojnë vëmendjen mediatike. Po, e vërtetë. Po, se këtë doja kur thash problemet këtu kisha se kjo më kujtua. Kanalet e ujrave të Zeza, pra paguhet taks për kanalet e ujrave të Zeza që nuk janë ose që nuk janë hapur apo që nuk janë prekur prej 100 vjetësh dhe kanë shpërthyer rrugëve. Ajo nafta që shkalon mes pazarit ku shiten ushqime dhe atje. Sidomos është që është beave, ç'të them unë. Okay. Edhe një rrugë është 500 metra ka 3 llama, ka 5-4 vjet, do 3 vjet ashtu, nuk është ndruar një llam, është okay. Ashtu dhe gjallë. Dakor, atëherë është një premtim që sigurisht i bëhet banorëve të Kuqovës, jo vetëm zotërisë, se falenderoj shumë për telefonatën. Në fakt është se qytetet e vogla, këto të harruarat, se sollëm shembullin e Memalijet gjatë leximit të shtypit të ditës. Nuk ka ujë. Është e ktoni Memalijaj, nuk ka ujë Memalijaj i rrethuar nga ujë, që po të rritet në herë vjosa e mbyt Memalijaj e merr përpara. Nuk ka ujë Memalijaj. E kuptoni sa ironike, sa logjike është kjo. Kuqova, një vend me 5 pallate e me 3 rrugë, nuk shtrohen, nuk ndriçohen dhe nuk rregullohen. Pra, për kaq gjë ka nevojë ky vend, për pak punë o njerëz. Për pak punë o drejtues që keni marr votat e qytetarëve shqiptar për t'ju shërbyer atyre. Nuk po kërkojnë asgjë më shumë, thjesht atë që bën normale jetën e qytetarëve. Drita, ujë, punë, bukë. Kaq. Kaq po kërkojnë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirësevet, përshëndetje, faleminderit. Urime. Nga Vlora të marr ajt ka marr me vetra herë pra të ndërtimin e kundra ligj. Po. Edhe kjo është një shembull tipik i shërbimit të administratës, po. Dëgjoj se të gjithë flasën për ligjet edhe kryeministri, të gjithë këta çfarë janë ligjet. Po ku janë këta ligje që nuk i shohim dot janë në tokë? Që nuk po zbatohen. Ligjen letra, ne për ligjen letra thymë rekord botëror, po për ligjen në zbatim, aha. Ah, të kesh gjak, jo është puna, ha, jamo.
Po, akoma do rrim të shtypur mor Patrik, më vjen keq mor Burvell. Nuk e di, edhe këta gazetarë tuaj, unë nuk e di orti se ta kam thënë shumë. Jo, ke drejt, ke drejt, nuk është problemi. Ta thua, nuk pore nuk ka ardhur të mpyes se vajti 3-2 vjet që kemi bizetuar bashkë. Dhe asnjë nuk e tundet nga vendi. Është vërtet edhe një gjithmonë se shiko çfarë ndodh, ta them unë me gazetarët lokal zakonisht në rreth. Shkojnë i drejtohen, ka shkuar disa herë për njësë vërtetës inspektoratit ndërtimit, si quhet ajo vendor të bashkisë Vlorës, dhe gjithmonë thonë, po, do të zbatohet këtë javë, do të zbatohet këtë javë, dhe ju merrni përsëri këtu dhe vendimi nuk është zbatuar. Pra, vendimin e nxjerr vet nga inspektorati, nuk e zbatoi inspektorati. Nuk di çfarë të them. Kjo është ajo që duhet t'i themi kryeministit, ora, këto janë ato që duhet t'i dëgjosh. Nuk ka nevojë të bësh ngresh grupe pune e të verifikosh se ku nuk funksionon administrata. Ja ku e ke? Kjo është patkeqësi apo ta them me gjithë, nuk e di se çfarë mund të veprosh. Çfarë? Ok, mirë, pra, atëherë, unë e falenderoj shumë zotrin nga Vlora, shumë e rëndësishme në fakt të kuptojmë edhe një gjë shumë thelbësore. Pra, i thash kryeministrit, stafi, ata njerëzit që janë zgjedhur për të krijuar këtë grupin e punës, ta ti dëgjojnë, jo vetëm mua, edhe kolegët e tjerë që bëjnë emisione, çohemi në mëngjes herët, mbajmë edhe këtë presionin e njerëzve të cilët kërkojnë gjithmonë t'ja u zgjidhim ne problemet, sepse nuk i zgjidh dot administrata, shteti, zyra, se tani merr zotëria nga Vlora dhe me drejt thot pse nuk zbatohet vendimi i inspektoratit vendor urbanistik për të prishur një objekt që është ndërtuar pa leje në pronën e tij dhe që ka një vendim prishje. Kaq shumë e thjeshtë. Dhe ne do të dalim këtu dhe sigurisht për të asistuar, për të ndihmuar. Nuk e bëj. Unë nuk përfitoj asgjë në fund-fundit, në fund ditës, as ne, as televizioni, asgjë, përveç se harxoj minuta e kohë për t'ia vënë në dispozicion qytetarëve shqiptar dhe sigurisht për të ndihmuar institucione shqiptare që ti kuptojnë ku janë problemet. Nuk ka nevojë të ngrejmë grupe punët, kërkojmë 4 vjet se ku është problemi. Ja u themi ne ku është problemi, po e thot qytetari për ditë ku është problemi. Tek shërbimi i administratës, tek institucionet e shti vendi, tek papunësia, tek mungesa e ujit, tek mungesa e dritave, mungesa e shërbimit social etj. Pra këta janë ato që kërkojnë qytetarët shqiptar dhe sigurisht sa më pak arrogancë, sepse përballen me një arrogancë të frikshme. Inspektorati i Vlorës disa herë ka thënë po, do ta prishim dhe zotërinë e përcjell. Dhe madje tani janë bërë edhe bezdisur. Çna lodhi ky, prap me këtë do merremi. Jo, do të merreni me vendimin dhe me ligjin. Kaq. Ndjes për sqarimin e gjatë, por është shumë i rëndësishëm fakt. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zonjë. U marrim nga Fieri. Po, me kënaqësi. Të lutem vetëm mos më ndërprisë, të kam marrë 2 herët dhe nuk kam gjetur zgjidhje. Po. Mua me shprishon një pronë private. Të kam marrë dhe para një muaje. Oshe e ja ka kaluar tubacionin, poshtë murit të shkallëve të dyqanit. Po. Gjysmat e shkallëve të ranë edhe gjysmat janë gati në teren. Po që e një fati mas që ato ranë natën. Është një rrezik shmëri e jashtëzakonshme për njerëzit që kalojnë në rrugë një herë. E para, plus si bëmi me shbërmua. Po, tani, më falë. Se dua të di, më falë, po. Kur të bën një ajo në demin, a ka të drejtë që të bëj ndërtimin? Absolutisht që çdo dëm që bëhet për shkak të punëve apo investimeve, se po e quajmë investim publik atë që ka bërë OSHE-ja, duhet rregulluar. Por kemi një problem shumë madh me Bashkinë e Fierit. Më fal zonjë që po ju u kthej kështu përgjigjen, po Bashkia e Fierit e ka këtë, po, është marrë në konsiderat, do të shkojmë ta zgjidhim, por përderisa ju po merrni këtu në telefon, do thotë që Bashkia nuk ka ardhur asfare as ta marrë në konsiderat ankesën tuaj dhe ta zgjidh se tani i takon bashkisë të detyrojë OSHE-n që nëse ka bërë dëme, ti rikuperoj dëmet, i takon bashkisë, inspektoratit, policisë bashkiake, çfarë ka, institucione Bashkia e Fierit, por Bashkia e Fierit nuk e hap telefonin, nuk i përgjigjen, nuk ka mundësi komunikimi as me qytetarët, as me median. Është problem shumë i madh këtu me Bashkinë e Fierit. Po, kam vajtur në bashki. Po. Patrik, kam vajtur në bashki jo një herë, po disa herë. E di sepse kemi konfirmuar këtë gjë, sepse bashkia thotë që po, e dim problemin, do ta zgjidhim, por ju thoni që nuk e ka zgjidhur. Kë? Fare, nuk ka ardhur njëri as nga firma, as nga OSHE-ja, as nga ajo. Tani, ju lutemi, të qoni një gazetare, është për të më shiruar, gjitha i atin, është gati në teren. Okay. Është bërë gati. Rezikojnë të bje edhe objekti, komplet. Rezikojnë të bje prap.
Po, po, gjysma u bë, okay. Edhe gjysma nuk i zber. Dakord, oke. Okay. Faleminderit, atëherë, është shumë e rëndësishme në fakt, kjo që po themi se më duket sikur po e përsëris dhe përsëri dalim në njëtin hendek. Janë institucionet, kupton, që nuk veprojnë me nga dal, nuk e vrasin me njën. Ore, sa dhe i vogël tjetë problemi, është problemi në qytetarit dhe për qytetarin është i mal. Zonjës, nuk, zonja nuk ka kërkuar që ti prishet nga OSHE-ja dhe OSHE-ja ka shtruar kablat e vetë, ka marruar punë dhe kalon targën aty dhe ka ikur. Edhe firma që ka marrë tendrin, edhe tjetri, tjetri, tjetri. Prandaj ka institucione, prandaj kemi votuar bashki, kryetar bashkie, që të dëgjoj hallet e qytetarëve, të rikuperoj hallet e qytetarëve. Nuk ka nevojë të harxoj bashkia ta rregulloj atë. I thotë OSHE-s, e dashur OSHE, për investimin tënd ke dëmtuar 1 2 3 4 5 6 gjëra. Urgjentisht korrigjoni ose përndryshe do të ketë masa ndëshkimore se ka edhe gjoba, ka edhe proces gjyqësor etj etj, të cilat duhet rikuperuar. Po sa ta kuptojmë ne që këto janë për qytetarin, se nuk do t'ja di kush për qytetarin. Problemi është hajde ta bëjmë, zbatojmë ligjin, kaq shumë e thjesht, me që zonim ja ditë për qytetarin. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Po? Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjes. Dëgjoj, mirë se erdhët dhe faleminderit. Jam një qytetare nga Fieri. Po. Jam invalide. Po. Dhe jam invalide dhe jam me strom me qesk, do me thënë, dhe qeska të legi janë shumë shtrejnë, por ne nuk e përbalajmë dot, të pensionin e kemi të ultë, nuk ka, duat në grezerin, se s'jam vetëm unë. Më falë, du të kuptojmë, ta bëjmë një pyetje, sa kushton një qesk që ju duhet do mësdo shmerisht, sepse ju nuk mund të funksiononi pa këto qeska, sa kushton? Po, jeta ime është dita dhe jeta ime është e lidhur me to. Për fatë keq, po. Muan më vete 4000 lekë një qesk. Nuk dhe sa përdorni, sa përdorni në muaj? Sa qeska përdorni? Unë në muaj përdor 30 copë. Pra, duhet një në ditë, se këtë doja të kuptoja. Unë sigurisht. Po. Pra, i bie 30 herë 4. Po. Po, ja llogariteni vetë. 120.000 lekë. 120.000 lekë. Po. Po. Atëherë, sa e keni pensionin zonj? Unë pensionin e kam 180.000 lekë. Pra, 180.000 lekë, mirë, po e fusim të pensionit larta në fakt, me gjithse jo, së është po. Pra, 120.000 lekë nga 180 ju shkojnë vetëm qeska, po ilaqe tira, merni? Po. Jo, ilaqe tira unë nuk marë, po prapë nuk e përbaloj do dhe këta. Jo, dakord, se duhet bëjë lukëri. Ju jeni krye familjare, jetoni vetëm, si është gjendja? Unë jetoj e vetëm, jam krye familjare, nuk kam dhe bashkëshorti nuk e kam, kështu që duat ngrezeri se s'jam vetëm unë dhe duat që këto qeska të kalojnë onë rimbursim ose të shikojnë qitë për ne që jemi invalid. Atëherë, dakord jam, shumë dakord, po unë doja të bëja llogarinë, prandaj u shtrova këto pyetje. Pra 120.000 lekë ikin vetëm qeska, po tani gjatë muajit mund të duhen një herë edhe në ilaç tjetër, ja po i fus edhe një 30.000 lekë ilaçe, se normalisht gjithë muajin një 30.000 lekë ilaçe nuk ka. Përdoren qeska, përdoren doraskat, përdoret alkooli, përdoret pambuku. Ti kesh pra se këtë doja të bashkoja në një, pra ikën 150.000 lekë. Të mbeten 30.000 lekë zonjë për tituar, paguani drita? Po, jam shumë e rregullt. Po, sa paguani mesatarisht? Nuk po them se sa fiks. Varet se si mund të përdor unë mjetet në shtëpi, domethënë vete 20.000 lekë, vete 15.000 lekë, vete 20.000 lekë. Po, mirë, po e zëm 20.000 lekë mesatarja. Pra, 150 edhe 20, 170. Po ujë, një 6.000 lekë ujë e paguani. Gjithë, jam shumë e rregullt në detyrim të shtetit, po shteti nuk është i rregullt me ne. Pra, mbaroj iku pensioni, mbaroj vetëm me qeska, ilaqe dhe drita uj. Qfar hani ju zonjë, me qfar jetoni gjatë muaj? Qfar hanë të dhem? Pathën shpine, keni tuajnë, se kjo është... Po. Okay. Unë të falenderoj shumë, pra, atëherë, këto nuk futen fare në rimbursim, as një mundësi përdorimi, as zgjidhje, as zbutje të... Pra, se në fakt, qeskat janë një detyrim. Për këta lloj të smurësh e kanë me detyrim, pra e kanë domosdoshëm, jo detyrim, përdorimin e tyre. Pra, me një llogari thjesht, unë bëra një llogari thjesht. Po marrim edhe ata që duhen të marrin insulina, ata që kanë për të marrë disa pra që janë të domosdoshme dhe që kushtojnë. Bëjnë një llogarinë vetë dhe si mund të jetoj një smurë me këto kushte. Bëjnë një llogarinë vetë dhe zonja e kishte pension relativisht mirë, po ka njerëz që janë me pension 100.000 lekë, 120.000 lekë, 145.000 lekë, 80.000 lekë, 90.000 lekë, se ka edhe nga ato që kanë punuar në kooperativë që me zor marrin 70.000 lekë. Pra janë argumente të cilat mjaftojnë boll besoj
për çdo institucion, për çdo qeveri, për çdo njëri të administratës që ta vlerësojnë drejt se sa i rëndësishëm është të kemi vëmendje dhe sy tek të pamundurit në këtë vend, tek të njerëzit që nuk kanë fuqi as të jetojnë dot, përballojnë dot shpenzimet për të jetuar, jo më për të mirë jetuar. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, do të vijojmë të komunikojmë sërish së bashku, mos u largoni miq. Jemi sërish bashkë, ora 7:30 minuta, do të vazhdojmë të komunikojmë në 04-23-44-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit që janë në dispozicionin tuaj. Ndërkohë, dy sqarime për dy zonjat nga Fieri që morën. E para për zonjën që ka problem me ndërhyrjet e OSHE-s, që ka ndëmtuar një pjesë të objektit të saj, bëhet fjalë për dyqan. Ka kolegu jon Xhemil Beharaj nga Fieri, është interesuar, ka marrë informacionin dhe thot që OSHE-ja ka lajmëruar se do të përfundoj të gjithë procesin e punëve në këtë zonë dhe do t'i kthehet për të rikuperuar të gjitha dëmët që janë bërë dhe për t'i kthyer në gjendjen fillestare, pra ashtu siç i ka gjetur. Është pra bërë një të gjë edhe në blokun e pallateve pranë gjimnazit Janaç Kilica, thot kolegu jon, dhe këtë e ka marrë si sqarim nga OSHE-ja dhe bashkia. Ndërkohë, pra sigurisht tani zonja thot që është rrezik rënje, kështu që shpresojmë ta përshpejtojnë të proces. Faleminderit kolegut Beharaj. Ndërkohë kemi edhe për zonjën nga Fieri që mori për problemin e qeskave, pra për papamundësinë për t'i përballuar me pension të gjitha ato shpenzime. Unë e ftoj zonjën, nëse po na dëgjon, pas emisionit të marr në studion ton në dy numrat që kemi në dispozicion. Pas emisionit tani nuk e di nëse do ta kap dot linjen, që të ketë mundësi të komunikojë. Një shoqat, cila ka dëgjuar zonjën në këto momente, ka marrë në telefon ndërkohë që ishin publicitet dhe ka kërkuar pra komunikimin me zonjën që ta ndihmojë të paktën me qeskat ta ndihmojë të përballojë. Kështu që e lut zonjën që të marrë në telefon dhe të komunikojë me regjin për të bërë lidhjen me këtë shoqat, cilën ne falenderojmë. Respekt sigurisht dhe i ftojmë e inkurajojmë të gjitha organizatat jo fitimprurse në këtë vend, shoqatat mbamirëse në këtë vend, që kur dëgjojnë raste të tilla të komunikojnë dhe të japin kontributin e tyre lidhur me këto shërbime që kanë nevojë qytetarët. Aq sa kanë sigurisht në fokusin e tyre dhe mundësitë e tyre. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Urim. Faleminderit. Është drejtë që ujti duhet kursy. Pa tjetër. Po të shi, në bje keqë kur thot ujti pishëm. Ti e pikë shpia jote kështë ujtit? Jo. Po e Edirama e pi? Se besoj. Po e Fatmir Zafa e pi? Jo, asë një se pinë. Ta sigurojnë që se pinë asë i, kështu që mos e zja t'hiq listën, se gjithë e marrin me vete edhe kur vinë studio, e marrin në shishe madje kryesisht jashtë shtetit. A të lumë. Unë para të vetës pata rase me edhe një 3 mujë në Norvegji. Po. A e ditë që atje popullatës pagu të ujë? E në Norvegji? Asë ujtë në Norvegji, asë ujtë në Ptopët. Qartë. Sa po rritë atje, do një që unë në aeroport të në priti, shefi thë, ujë thë, do thë sa të dushë thë. Ma u pasërë pi, nuk ka pare. Pa, ma atje nuk e shpërdorojnë ujnë, edhe pse e kanë falja, sa përja? Pa mërësisht. Tashi nuk e shpërdorojnë. Mje pra? Do lane, do bëjnë bajtë. Jo, e kësha fjallin pra, nuk është se kanë lavazhe si puna jonë, se ne nuk e kemi problemin të qytetarit, se qytetarit i shkret nga që i paguan, nuk e shpërdorojnë ujnë, ore se nuk është shmendur asë kusht pagu ujnë i kotë. Por, problemi e kemi me këto shpërdorusit e mdhejnë të ujtë në këtë vënd. Kurse, a i Greku, të unë, kam ato letër kush paguaj me gjinë elektrike në afatin e taktuar, ka 27% zbritin. Pa. Jo dhe? Pa. A i që unë, te... Po, që jemi korekt, që paguaj me pardu data e... Se brenda mujtë, si që kime rektu. Pa. Kush paguaj, ka 27% zbritin. Qartë. A i Greku, ke që atë e menë. E pra, shembujt i kemi, nuk është si kemi shembujt e mirë. Dijove? Qartë. Me Greku, ne, po pasaj me ato tjere, të Anglije, France... Nuk përshkojmë më larga, se që mëllëmi pastaj, smuremi pastaj.
Por e ke në Kosovë, nuk ka nevojë të shkosh shumë larg. Në Kosovë nuk ka kështu probleme. Është e kanë zgjidhur problemin e ujit, ngrohtë, ftohtë, si dush e kanë. Kështu që s'është problem. Edhe ajo si e themin e firma shtetërore energjisë atë. Edhe ka probleme me shtetin, ne ka shtetet goxha borxhe. Po sheja, po. Janë të lidhur apo janë borxhe zinxhir, janë çark mbyllur borxhesh patjetër. Greku kush pagu energjinë, mbrenda fatet, ai qytetari ka 27% zbritje. Dhe kjo inkurajon të gjithë ata që ta paguajnë energjinë elektrike, mos ketë probleme siç kemi ne, etj, etj, histori që atë. Po vetë, që nuk do asmen të skalam kjo punë. Qartë. Hajde ditë mirë. Gjithë mirë, faleminderit shumë absolutisht për të vlerësuar se shembujt pra duan. Ne nuk kemi pse shpikim zgjidhje. Zgjidhjet janë or njerëz. Ne kemi marrë gjithë ligjet e Bashkimit Evropian, i kemi përkthyer, i kemi një mal me ligje nëpër sirtaret e institucioneve shtetërore. Por nuk kemi nevojë kaq pra dhe nuk marrim shembujt e duhur për zgjidhje. Pra marrim gjithë këto ligje, i përkthejmë dhe nuk e dim as se çfarë përkthejmë, por nuk marrim shembujt e duhur për t'i dhënë zgjidhje. Ja ku jeni zgjidhjet. Ja ku ka një vend si Shqipëria që ka ujë me bollek e ka bekuar Zoti me ujë dhe vuajmë për ujë të pishëm. Siç tham pra me Malijaj, e rrethon ujë, e rrethon vjosa, edhe ujin e vjosës mund ta marrësh, ta përpunosh, bëhet i pishëm shumë mirë. Ne e marrim të pishëm ujin dhe e bëjmë pa pishëm në tubacione derisa vjen te gjyqtari dhe nuk e pimë më. Pra ne bëjmë të kundërtën e botës. Bota e merr nga shkëtira, në përgjithë shkëtirën e Izraelit e çon ujin atje dhe e kthen në burim ujë të pishëm për qytetarët. Ne e marrim të pishëm nga burimi, që kemi boll burime dhe e kthejmë në ujin më të ndotur në botë, e kthejmë ku na vjen çezmen e qytetarëve shqiptar. Dhe pastaj detyrohemi të blejmë. Ecë më të e presim tjetër telefonatë, në mëngjes. Yes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotë Po, me kënaqësi, përshëndetje. Nuk e di për ujin e pishëm flasim si. Po, patjetër. Që vim për faturat prapa metër nga 200 mijë lekë. Ne di se për ujin e pishëm fatura 200 mijë lekë? Po, 200 mijë lekë. Po çfarë ka ndodhur? Keni pasur në herë? Të prapa metra thonë ata, kur ne kemi paguar një herë prapa metra, tashi na vjen fatura prap. Ku kontrolli i shtetit të harrit dhe ushjellsi, si duket, e ka furkur kohën edhe ka ikur. Këto gjëra nuk e di se si qëndrojnë këtu qytetin e Lushnjës. Jo, absolutisht, po si e kanë justifikuar këtë gjë? Janë shumë fatura që kanë ardhur para votimeve. Kjo erë para votimeve, këto fatura, nuk e di a ka të bëjë me drejtorin se ishte politik nga krau tjetër, a se si nuk e di, por shumë fatura kanë ardhur. Prapa metra në që kanë. Po ju, po çfarë shpjegimi ka ujësielsi si e shpjegon këtë faturë? Përderisa ju thoni e kemi paguar dhe besoj se këtë ekzistojnë faturat që pra ka një mandat kur paguan faturat. Po ka një mandat, po kur ka ardhur për të dytë kjo faturë. Jo, lutem, a mund të qëndroni në linjë, ta kemi mundësinë ta identifikojmë me fatura, megjithatë t'ia sugjerojmë gazetarit tonë në Lushnjë ta ndjekë problemin, se nëse është paguar një herë fatura, nuk kemi pse e paguajmë për s'dyti aq më tepër kur bëhet fjalë fatura 200 mijë lekë, thjesht sepse pas ka ardhur kontrolli i shtetit dhe sigurisht ka zbuluar ndoshta dëme financiare, abuzime financiare dhe çfarë të bëjmë? Si ta zgjidhim problemin? Sa mbushim gropën që na ka zbuluar kontrolli i lartë i shtetit, hajtë ja kërcasim qytetarit se nuk ndihet ai, paguan edhe një herë, paguan edhe dy herë, edhe tre herë, katër herë. Hajde ta zgjidhim pra tashmë këtë problem. Hajde merre vesh se çfarë zgjidhje japin për dal nga situata. Kush e ha? Qytetari. Ecë më të e presim tjetër telefonatë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Jam një banor lagjes Liria në Durrës, po deshe ta jap me emër. Jo, s'ka nevojë. Kam paguar rregullisht detyrimet e ujësielësit. Kemi vit që shkojmë, marrim ujin vetë, pastrojmë banjot. Pra, nuk keni ujë, shkurt muhabeti. Po, Pallati i Arabit, Iliria. Po pse, çka ka ndodhur? Nuk dim asgjë, interesohemi nëpërmjet këtyre punëtorëve. Jo ka ujë, jo s'ka, jo dohet e tojmë në një orar tjetër, asuj zbjen në zgjë. I bjen në zonën e plajët lagje, apo jo, nëse jam drejt? Buz gjadës të lagje e Iliria. Po, dakord. Palat i Arabit. Po, qartë. Po, të se emrin të apë... Jo, s'ka nevojë, mjafton palati, nuk ka nevojë, po... Nuk ka nevojë për emrin, mjafton të na thoni adresën e zonën ku është dhe palatin, ne jemi në rregull. Jo, e kuptova.
Por, më shumë e kam tani, sigurisht për ujësillsin e Durrësit, sepse sa herë i kemi adresuar probleme, dhe kjo nuk është rasti i parë që ankohen njerëzit për mungesën e ujit pishëm, dhe tani detyrohen marrin ujin në det për të hedhur, për të pastruar banjët, pra, duket qesharake. Në 2017, në kulmin e sezonit turistik, kulmin e vapës, të mos ketë ujit pishëm, as për të larë minimumi pa tualetin. Nuk bëhet vapë. Qartë. Okej, okay. Atëherë, faleminderit shumë ju zotëri, por ky shkon si mesazh shumë i qartë, pra. E theksojmë edhe një herë. Gazetarët tanë kontaktuan ujësillsin e Durrësit dhe e mohuan problematiken që ngrenë qytetarët që nuk ka ujë të pishëm. Të pishëm. Që e që mbejemi, nuk ka ujë. Tani, unë ose qytetarët janë çmendur të gjithë dhe thonë që s'ka ujë në lagjë 1, 2, 3, 4, 12, 13, 14, 17, në lagjën Iliria, në plazh, gjithani, pra s'pas ka ujë, dhe tani o janë çmendur gjithë ta që marrin telefon, ose është çmendur i sjellsi dhe thotë që uji ka, po nuk e shihni. Se nuk e di tani se kush është problemi. Megjithatë, i dashur drejtues i ujësjellësit Durrësit, nuk po themi as që ka, as që s'ka. Verifikoni ku janë problemet, pse nuk shkon uji. Zotëria foli, tha ishte gati t'i jep edhe emrin, po pse ta lëm pa ujë fare gjithë kësaj vere duke ja nxjerr emrin. Kështu që t'ia japim mundësinë t'ia zgjidhim problemin. Pra është shumë e rëndësishme kjo. Pra uji ka, po s'ka tuba profesionist për shkuar tek qytetari, me sa duket. Ecim më tej, presim tjetër telefonata, më mëngjes. Alo? Po. Mirë mëngjes. Ma shumë kohë s'ka për herë. Mirë se erdhët. Unë do të një problem për punë e pensionit. Po. Në dëgjoj sot aty në emisionin Bumë, dhe për një zonë të Elbasanit, që kështë bjetë kaqë bjetë punë, i ra pensionit kaqë, nuk e di. Po. Ta që unë kom 29-50 vjetë punë, edhe kom dojtë pension. Po. Më dhe pensioni 124.000 lekë. Pra, sepse ligji 2014-s, se për ta kuptuar me drejta atë që po thoni, ligji 2014-s thotë, ai që ka më shumë kontribute, merr më shumë pension. Pra, ju po na provoni krejt kundërtën e kësaj, sepse 50 vite punë dhe të marrësh pensionin 140.000 lekë, i bie pensioni minimal. Bukur, pa, minimal. Tashi, kam shkuar atje ke drejtoria dhe kam verifikuar, më thonë, ka i takon. Mirë, tashi u bëj pyetje. Me 35 vjetë pension, që në bagun, është që bagetë. Po, 15 vjetë tje që në bagun, shtesë. Ku vendo, ku që vendo, ka i bagunit për tonë? Drejtë. Pra, ju i keni paguar ekstra për të... Edhe jë, në fatë nukë. Po. Unë të ka bënu 35 vjetë, ka bënu jonë të rekti, jonë punë të ndryshme, jonë në marangosë e tjera. Po. Dhe në kohën, mas 35 vjetë, ka bënu prapë që në të rekti, ka për qenë privat. Po, dhe keni paguar kontributet, normal. Ka është këto, logaritën këto, po së logaritën këto? Si regull duhet logaritën, është dojtë kontribut, i sigurimit shëqërore logaritët si vjetërsi dhe pension, zotëri. Mirë, ka është ku mund të akoj ty, të dhe Patrik, ku të akoj ty, unë dojtë? Unë bërë një komunë Parisit. Me edhe unë komunë Parisit. E pa, e ti e ty bërë, vërë, përë, përë. Dakord. Ku mund të akoj ty? Merë numërin e telefonit, të ta japin djemë në regji dhe komunikojmë pa tjetër me që jemi edhe lagje. Por, sugjerimi im është që se e pam edhe sqarimin e zotit Ali Emini. Në fakt ka një se gjithmonë edhe sqarimin që pa se flasim gjithmonë për historinë e zonjës nga Elbasani. Edhe sqarimi që i bën në ISSH-n e Elbasanit ishte: po ligji më i zonjë, ligji më i zonjë. Po ligji më zotëri, po ligji më zotëri. More ndonjëherë do na thoni ndonjëherë kur ligji do thuhet, a po ligji shkom vjen keq, po ligji ju jep të drejtë zotëri apo zonjë. Gjithmonë thet ligji, apo ligji jo, nuk e kështu e llogarit ligji. Kaq të del. Është marr referencë rroga e vitit 2000 kaq, është marr e 94 se 5 ore duhet unë nuk e di, doon këto ligjet bëhen për të ngatruar njerëzit apo për të ndihmuar njerëzit, se këtë nuk dua. Këtë duhet dal dikush të ma thotë në këtë vend, në ta ligjvendësit e ndritur që kemi ne, këta deputetet që nga klasa e 4 kanë shkuar në universitet dhe sot janë në parlament, na e thonë se si kanë bërë këto ligje, me ta kuptojmë, ta dim dhe ne të përshtatemi me ligjet, se mirë ligjet si përshtasin dot me realitetin, me jetën e qytetarëve shqiptarë, po të përshtatin njerëzit me ligjet, paktën, kështu të bëjnë. Ecim më tej, presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët zonjë. Përshëndetje, nga Burrelli flas. Po. Po. Jam një princ, kam një fëmijë në klasë 9. Vetëm desha të bëj një pyetje. A ka mundësi që të ngelet 2 vite
një fëmi në klasë të 9, po, po nga e njëjtë mësuese. Me sa di, unë arsimi 9-vjeçar është i detyrueshëm. Po. Edhe aq më keq, pa lajmëruar dhe prindit fare. Vetëm kur e ka marrë vesh shoku, edhe i ka thonë shokut që ti filani nuk do vish të hënë në provim për arsye se ke ngelë. Fal, po, nuk e ka komunikuar as me drejtorinë e shkollës, as me prindin. Jo. Po si shpjegohet? Si e ka justifikuar këtë mos informim se dakord se për të ngelur, hajde edhe mund të ngel, po po e quajmë me një anë këtë gjë. Të sqaroj unë diçka për çfarë më ka ngel. Thjesht për mungesë. Thjesht për mungesa. Tani, fëmijët e klasës vet kanë qenë në Gjermani nga 3 muaj, kanë qenë në Francë nga 3 muaj, kanë kaluar, ndërsa ai imi që ka qenë gjithë Londër vetëm atë mësuese ka ngel. Vetëm atë nuk ka qenë. Në çfarë shkolle, ku bëhet fjalë zonjë? 31 korriku. Shkolla 31 korriku. Po. Okej. Okay. Nuk e di, unë nuk e di çfarë shpjegimi ka dhënë mësuesja, të paktën për pjesën e lajmërimit, se dakord, më dakord, mirë, se mund të vendosin, se pastaj është çështje interpretimi që i bëjmë, ka pasur drejt apo s'ka pasur drejt ta ngel në klasë, për mungesa apo pa për mungesa, janë ngelur gjithë njësoj apo jo. Kjo është njëra anë. Kjo është njëra anë, po mos ta mësh prindin dhe mos e sinjalizosh. Prindi duhet lajmërohet jo ditën e fundit. Qartë. Okej. Okay. Pastaj ç'a presun, u bën 2 vjet gjithë ato dëm që më ka shkaktuar ajo mua. Qart. Okej, okay, në lëndët e tjera ka kaluar të gjitha, në lëndët e tjera vetëm një lëndë ka ngelur djalin. Po. Qart. Okej. Mirë të pyesim mirë çfarë ndodh në këtë rast. E falenderoj shumë zonjën nga Burrelli që e ngriti këtë problem, por na nxori në problem një plag tjetër të madhe që sigurisht zonja e solli ndër rreshta. Fëmijët që po ikin nga 3 muaj e nga 6 muaj në vendet bashkimit evropian dhe po humbasin shkollën. Kuptoni çfarë po ndodh? Pra në zonën verilindore të vendit, familjet ikin. Marrin fëmijë e katandi e shkojnë 3 muaj. Çfarë po bëjnë? Po shkojnë punojnë nga 3 muaj diku të zezë, rrinë edhe kot atje dhe poshtë urave marrin edhe në një shpresë ndonjëherë për azil, gjë që nuk vjen gjithmonë si zgjidhje, por po themi. Po çfarë ndodh? Tani kthehen ta fëmijë mas 3 muajsh. 3 muaj nuk kanë shkuar në shkollë. Se nuk shkojnë 3 muaj të verës, shkojnë 3 muaj të gjithkohës të shkollës. 3 muaj e humbasin të drejtën pra e mësimit. Gjën më të rëndësishme e mësimit detyruar. Nuk po them ngelin as ngelin se kjo është më e aktive. Kjo është një plagë e madhe që nuk është për një rast që të solli zonja. Është një problem i madh për të gjithë fëmijët që po ikin në emigracion dhe kthehen pastaj gjendën përballë një ndeku të madh, mungesën e shkollës, sepse mungosh 3 muaj në shkollë. Është plagë e madhe për përgatitjen e tyre të ardhshme dhe sigurisht mund të humbasin vitin e shkollës. Çfarë ndodh? Përsëritet kjo histori dhe vazhdon të përsëritet pafundësisht. Pastaj i heqim këto, idiot dikujt ja, japin mundësinë, i mbyllin syt 3 muaj dhe thonë ky të kaloj, ky tjetri jo se nuk na pëlqen, kështu pra. Krijohen pastaj histori të cilat i numëroi zonja. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonjë, mirë se erdhët. Nga fshatra të Durrësit, nga rreth i Durrësit. Po. Unë kam problem, një shqetësim shumë të madh që po mluajnë me jetën e fëmijëve. Po. Unë kam një pronë 8x7 metra. Po. Tok, që është e mjellu vi me 260 rronjë vi, 60 rronjë darda dhe 5 të ndryshme të tjera. Po 4 vitë që më kanë bloku rrugën e pronës. Kam kërkuar të gjithë institucionet e Durrësit, asnjë rrugë zgjidhje nuk më kanë dhënë. Kush e ka bllokuar rrugën me zonjë? Zoti Van Gjurdako e di, policia e di. Inspektori i pyjeve gjithë jam dieni, inspektori i pyjeve thot është tok shtresore që i përket fundit pyjor. Po. Ministri më di se nga ka çu letër që është tok shtresore dhe asnjë rrugë zgjidhje nuk. Po kush e ka bllokuar me zonjë? Një pronaktu. Pa, toka shtet, se përderisa keni gjithë të vërtetime që toka shtet, ka edhe pronar. Nuk është punë shtetërore. Dakord, pra dakord, po i ka dalë në thonjza e kam fjalën, unë edhe pronar. Po si e ka marrë ky? Si ka mundësi që shteti thotë është toka ime dhe ja lën mundësinë ë Unë thonë që kanë marrë drejt korrupcionit, se kjo nuk është e ligjme të tokë në shteti të blokojë, asë një fshatarë. Qartë. Po bashkia çfarë thatë, se thatë është ndjeni, bashkia, ministria, atje, çfarë thonë? Unë e një bashkin, e mon telefon, me u telefonin, atë një rrugë zhjidhe nuk me jetë. Unë jam i bloku vetë, mrena si familje, vetë si pesë metri si pjesari të në rrugë, qfar është bërë, është nërtuar? Zotria që ka blokuar rrugën, ka nërtuar, qfar ka bërë aty? Aty është ndërtu një depë jahuti.
Nga shkaku i të kësutit, do me rreteku, e ka rreteku pyllin në shtetit 2 hektar pyll, e ka rreteku. Je dhash në urni që t'hishim shtyllat, t'hishit rretekimi, të ashtë tokë shtetërori. Akuma nuk kanë mora si mas dhe nuk është hapë. As pylli, as rruga ime e prunësimi. Ashtë rreteku me 2 hektar tu. Ju s'keni alternativ tjetër për shkuar të prona juaj përveç kësaj rruga? Jo. Mu më thonë që të blejë Dirama një avion. E Dirama nuk më blejë avion mu. Që të shkëru ke prona ime. E Dirama të blejë avion. Kushta ka thonë tëmë? Pronari që më kam një... Ha, pronari. Ej. Pronari pse? Pra mendon se vetëm e Dirama mund të azi të problem? Jo, unë e Diramës familja ime i kumësu telegram 3 herë. E Dirama ka këtë përgjigjet që papet rrugat e zëtëris që shkëj të prone vetë. Po pra, po, besoj se këtë letrën ja ka quar bashkisë që të veproj bashkia, institucionit e bashkisë. Bashkia nuk vepron. Se është njëjta situatë në fshatin Drizë të Virit ku bashkia merr rekomandim pra urdhër nga kryeministri, nga kryeministria, se nuk po flasim nga kryeministri, që të veprojë të bllokoj rrugën, ndërkohë që nuk vepron. Kjo është ajo që po thonë. Bashkia nuk e ka të drejtë që çdo pronari të zgjidhë problemin? Jo, absolutisht ka drejtë të zgjidhë çdo problem që ngrihet dhe i shtrohet përzgjidhje, patjetër. Dhe në këtë rast bashkia duhet ndërhyjë të zgjidh, përderisa është tokë shtet, përderisa është zonë tokë shtet. Dhe rruga është rruga nuk e kanë zënë as në kohën e turkut, nuk ta zinte rrugën turkut, a jepte mundsinë kalojë karavanin. Tani ne kthehemi në kohën 2017, ne zëm rrugën njëri tjetrit. Po, ka 23 vjet që kam kaluar mat pron, mas 23 vjet, 4 vjet që më bllokou. Unë as i lloj provimi nuk e kam marrë në tokë. Jan ulit 15 vjeçar, deri 18 vjeçar. Unë nuk marr provim, as nuk mund të shkoj të shbej tokës. Okej, okay, mirë, në çfarë fshati është lutem se o fshati Armas. Po, okej, okay, Armas. Okej, okay, dakord. Ju lutem më ndihmoni të unë drejt punë që ndrejt. Atëherë, ne japim asnjë rrugë zgjidhje si familje. Dakord. Faleminderit zonj. Atëherë, apeli është shumë i thjeshtë, është si në rastin konkret, por nuk e di, pra, kthehemi prapë në njëjtën pikë, mor, mos zbatimin e vet vendimeve tona, ato që firmosim vet, ne i përmbysim vet. Tani, qeveria, zonja i ka dërguar kryeministit letër. Kryeministri ka kthyer, të zgjidhet problemi dhe të hapet rruga. Të hapet rruga, por akoma rruga është e bllokuar. E njëjta gjë ka ndodhur me fshatin Drizë në Fir, pra, të hapet rruga, se rruga nuk bllokohet. Aq më tepër kur është tokë shtet, nuk mund të dalë unë tani se nëse filloj me këtë logjik, dal tani ta bllokoj bulevardin Dëshmorët e Kombit, them prit se këtu pretendoj se është toka ime, do të rri këtu, do ta mbaj se është toka ime dhe shteti të mbyll syt, pra të vi bashkia të mbyll syt. Nuk të le për një sekond bashkia të kap me shelma të në lan. Pra, dhe me drejt. Pra, nuk mund të veprosh. Edhe një gjë është, ata janë pyll, se është pjesë e shtetit edhe ajo. Megjithatë, sigurisht është çështje edhe interpretimi, nuk e di nëse ka pasur çështje gjyqësore, por besoj se bashkia duhet ndërhyjë për ta zgjidhur këtë rast. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo? Mi mëngjes, mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Patrik. Faleminderit. Ju flasim. Po, kurdo? Po, është një të sa herë problemi të lokaleve në për këto bulevardet, për para palateve. Nuk guxojmë të kalojmë dot, të futemi në pallat, të vëmë tek njerëzit të to pengosh në përqendrën e karikeve ose të kliem dhe që tin kafe. Keni shumë të drejtë, absolutisht është. Të gjitha mos ta them me emër, janë të gjitha komplet pedonale e në përpallate, që na vjen zor, na vjen turp, të futemi, të të shikon tjetër më fal për shpreh, në kokërdhok të syrit. Jo, po, zgjatën edhe këmbët aty dhe ti duhet kalosh me pengesa për të vazhduar. Imagjino ti ti ka rrocë, ti ti një fëmijë i vogël për dorë, imagjino sa gjëra duhet mendojmë se kshu i thot bukur, un po flas për Tiranën, kryetari i bashkisë Tiranës i thot bukur ato që të kalojnë nënat me fëmijë, karrocat e tjerë tjerë, por për të kaluar, shkoi hyr një herë në shelb këtyre, nxirri nga trotuari. Qartë. Po. Pazoj. Shumë faleminderit për Të kalosh në rrugë të shuk makina. Po. Të kalosh në bulevard do pengosh në përkëm të njerëzve. Ta që ju lutemi shumë të marri pik mas të kretari jonë këtu. Sepse nuk kalojnë do të nga njerëzve. Qartë. Nuk kalojnë do të zbresë me fëmija po këzëm në përgjur të palateve. Qa gjithë të ajë salatir atë lokal në ka dhe në për shokali. Po salatir. Brenda. Dhe ka brenda. Për jashtë o mos të ndjeri. Okej. Okay. Shumë mendim kam. Shumë faleminderit, jo, është mendim shumë i rëndësishëm dhe i vërtet. Falenderoj shumë faleminderit zonjë. Atëherë, me që e ngriti zonja dhe është me drejtën e Zotit ta ngrej. Nisi shumë mirë, e nisi shumë mirë bashkia e Tiranës paktën, por edhe bashkitë e tjera. Në fillim kur marrën mandatin 2 vjet më parë,
i filluan me vëmendje të gjitha hapësirat publike se trotuari, oborri para pallatit, çdo pjesë ku janë vendosur karrige e tavolina dhe njerëz pianec, cilët zgjasin këmbët aty dhe du të kalosh mbi ta, se nuk e kanë as kulturën minimale, ta që pin kafe në këto kafet e lagjeve, dhe sigurisht më pas u harrua. Të dashur kryetar bashkish, të dashura bashki, duke nisur nga Tirana deri te Konispoli. Hyni me rënje me dhëmball sepse nuk kanë pse. Ata njerëz zën hapësira që na takojnë të gjithëve përballë. Edhe nëse paguajnë, edhe nëse japin taksa, nuk është e drejta juaj t'i japni hapësirën ton një biznesi, qoftë ky edhe kafe apo çado që tjetër. Njerëzit kanë të drejtë të shfrytëzojnë maksimum. Ato pak trotuare që janë, ato pak trotuare i keni mbytur lokale. Ndërhyni, zgjidhni këtë problem, është i domosdoshëm. Okej, do të ndalemi në hapësirë shkurtër publicitare, do të kemi mundësi të komunikojmë në vijim përsëri, kemi plot mundësi e telefonata të tjera për të ndarë së bashku, kështu që qëndroni me ne, telefononi pas pak. Ora 8, miq, jemi përsëri bash, do të kemi edhe rreth 37 minuta në dispozicion për të ndarë së bashku e për të adresuar problematikat që janë për ju shqetësimi kryesor, sigurisht duhet të jenë shqetësime edhe për institucionet që t'i ndjekin e të marrin në konsideratë çdo lloj problemi që ngrihet. Sigurisht jo gjithmonë, pra e them edhe një herë, sigurisht në respekt edhe të institucionit, por në respekt edhe të vërtetës, shpesh herë ndodh që jo gjithmonë. Pra, prandaj është shumë e rëndësishme të verifikojmë. Jo gjithmonë qëndrojnë ashtu faktet, siç thuhen ndonjëherë. Pra, edhe diku ka keq kuptime, ka keq interpretime të ligjit, ka keq informim të qytetarit dhe ndonjëherë ndeshemi edhe përballë problemeve pra sigurisht të abuzimit pak me fjalën. Por megjithatë, institucionet për këtë janë përgjegjësit kryesore, sepse duhet të sqarojnë njerëzit, duhet i presin njerëzit, t'i kuptojnë njerëzit, t'i japin shpjegimet e duhura njerëzve. Se mjafton të shpjegohen, njerëzit kuptojnë atë që është problemi i tyre dhe besoj se nuk do të merrin telefon për t'u ankuar më pas. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Po, përshëndetje, zoti Patrek. Përshëndetje, mirëseret, faleminderit. Kisha një problem, zoti Patrek. Po, ju dëgjoj. Për këto kredit, e gjithashtu. Po. Kam për këto statuset e keqin, zonë, janë i qytetarë apatosi. Kredit e qi apo flisni? Po. Kredit e qi, zonë. Po. Vetëm për banga për të marrë për mana një milion lekë të vjetra, dhe na kanë dhënë banga shqiptare, na kanë dhënë me statusin e keqin, zonë. Duke ditur që lekë rrogës hipen me vonjës, në zonë, even për pas 2 muaj, pas 3 muaj, po. Pra ju keni pasur probleme me datën e këstit, pagesës këstit për shkak të rrogave. Po, edhe të probleme që keni pasur edhe rroga. Po. Tani nuk kemi hallë, nuk na japin kreditin, po. Me profit kemi, shtëpi kemi. Pra, duke u konsideruar me statusin e kreditës, pra e kreditorit keq nëse quajmë kështu, ju keni humbur mundësinë për të kredituar. Po. Tani kam ja 2 vjet që kam mbyllur tela këto kredit, s'kam asnjë vend, masi bank, kredit dhe s'ka japin ua. Qartë. Desha vjetë që bordi, i bankës kontare të shikoj këto. Qartë. Sigurisht se me që kanë zjerë dhe këtë pra mekanizmin e ankesave, sigurisht mund edhe të adresoni aty. Të falenderoj shumë për telefonatën. Sigurisht që nëse njeriu i ka likuiduar, ka bërë gjitha, pra ka paguar gjitha detyrimet, se nuk mjafton vetëm ta evidentojmë kohën kur ka probleme, po duhet kontrolluar, pastrohet lista, verifikohen dhe njeriu pastrohet edhe nga po e themi e keqja, thonë za në këtë rast, siç është problemi i kreditëve të këqija. Kështu që është shumë e rëndësishme që këto listat përditësohen, se tani njerëzit kanë nevojë të marrin kredi, kanë nevojë të investojnë diku apo të ndërtojnë apo të ku diun për shkollë, për 1001 arsye mund marrin kredi. Prandaj janë bankat, e jo për të mbyllur njerëzve dyert. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëse. Mirëse, përshëndetje, faleminderit. Jeni një punojës nga Durrësi. Mungojmë, kemi mungesa për ujë. Edhe njërë, ku punoni të lutëm? Jemi në Durrës. Po? Edhe jemi në Knet, në shkollinën e 5, kemi një muaj që jemi pa ujë. Po, që ka ndodhur?
Edhe, ndonë e është, në që di unë, ka ujtë jashtë liqëm që mushin njerëzit, edhe ne jemi mu në mes të kënetës, edhe një pjesë ne jemi pa ujtë, kemi bi një muaj. Pra? Kanë ardhë në kone vatime dhe kanë thonë që do të arrullojmë, do të amyllim e këra, do të hapim këra në tjetër, ku im puna në rësot, jemi pa ujtë, vetë me anë pusit, që nuk janë do të asen të ujtë. Falë, pra, uj ka, por për shkak të lidhjeve të paligjshme që bën në periferi kryesisht të lagjes, ju nuk arrin të vijë dot uj në mes të lagjes, pra në mes të zonës së banimit. Qartë. Okej, ba... E gjithë unave që ka lavazë, që ka në ujtë në bytën, ku ne deshi për ujë. Si i bërë të punë. Qartë. Atëherë, kjo është një tjetër, pra, sinjalizimi rëndësishëm, flasit monë për usilësin e dursit, faleminderit, zotëri dhe i vërtet gjohen këto. Pra, nuk po themi që s'ka ujë, po është e nevojshme, pra, ashtu si që po bënë bashkia Tiranës, ujësielës i Tiranës, që shkojnë në zonën e Shkozës, pra, në tubacionin që vjen nga Lana Bregasi, edhe në zonën që vjen nga Selita, ndoshta këtë më pak, po edhe nga Bovilla, nga ana tjetër, pra, janë probleme të cilat mund zgjidhen fare thjesht. Hiqja një ujin atyre që e vjedhin, dhe keni për ta parë që ujë do shkojë tek qytetari që e paguan rregullisht, sa ai që e paguan nuk ka, pra nuk ka si e vjedh ai që paguan ujë. Nuk edhe nuk e shpërdoron. Hiqja unë lavazheve që po rrin kot atje. E kam parë unë që lavazhi ka punë, s'ka punë, rri ajo duke bo pzz, për ta reklamuar, pra vazhdon të nxjerr ujë se do ta reklamoj lavazhin. Pra janë disa gjëra, a janë me puse, as janë me puse, këto unë nuk e di. Por ujë ka derdhet lumë tha zotëria dhe ujë nuk shkon te qytetari. Pra po e them bashkisë Durrësit, ujësielësit Durrësit, gjithë shembullin e Tiranës, shembull shumë i mirë, edhe pse i vonuar, shembull shumë i mirë për të ndaluar pra ndërhyrjet e paligjshme në ujë, në ujësielës, sepse krijon probleme për qytetarët. Dhe pastaj janë nga im alarmin, po fajn njerëzit për ujë. Mund të gjendën zgjidhje, nuk është se gjendën zgjidhje. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë. Lërsim për emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Ne gjim veten aty dhe gjim transmetuesin e mendimeve të shprehjeve tona. Faleminderit. Dhe vërejtjet për pushtetarët dhe për politikanët. Faleminderit shumë. Unë kisha një problem për të trajtuar sot çështjen e degenerimit të administratës shtetërore republike. Keni gjetur, në fakt, unë kam disa ditë që mundohem të gjej fjallin e duhur, në fakt kam një vit që mundohem të gjej, duke menduar gjithë të ankesat, gjithë të shqetësime që vinë për shkak të sjelljes gabuar të administratës, po mendoja të gjeja fjallin e duhur dhe më ndihmuat shumë se e gjetet ju. Po. Faleminderit. E vërteta është se ka një kontribut jashtëzakonisht të madh negativ partia e Lirë Metës, LSI, në degenerimin e kësaj administrate, por kuptoj që gjithmonë kjo gjë është bërë edhe në... Këtëm se është smundje e përgjithshme më shumë, sigurisht se cili ka virusin si pas formës dikush më të madh, dikush më të vogël, po kam përshtypjen se është problem i madh i administratës si institucion. Është më madhor, po pra, është më madhor për arsye sepse institucionalisht është ndërtuar keq funksionimi i administratës. Shumë drejt. Kjo është problemi kryesor. Kjo do të thotë që drejtoria DAPI, drejtoria administratës publike, nuk hap garën e ndershme, qoftë kur ka qenë LSI-a në njërin koalicion, qoftë kur ka qenë në koalicionin tjetër, edhe në qoftë se vërtet dëshiron që kryeministri Rama, i posa zgjedhur ashtu si kurse u zgjodh si që din të gjithë, qoftë se vërtet do të merret seriozisht me administratën, me rifreskimin, me funksionimin normal të saj, duhet që të bëj një revolucion të vërtet që tek mënyra se si bëhet konkurimi. Do me thënë, DAPI nuk merret fare me administratën, është thjesht një organizëm atrofik, po, nuk ka asnjë rol. E drejtë. Në administrat emrohen dhe që emrohen thjesht nga politika, në një kohë që bëhet ndërimi pushteteve, 600 veta në një ditë largohen pas një motivacion, paguhen parat nga qytetari shqiptar, paguhen miliona për çdo të larguar nga puna, dhe me vendim e gjyqi, me një vendim të unifikuar gjykatës lartë, asnjë nuk rikthehet në vendin e punës. I pushuari nga puna pa arsye, o ka të drejtë, o s'ka. Ka gjysmë të drejtë të marrë i dëm shpërblimin që rëndon me qytetarin, por nuk ka të drejtë rikthehet në vendin e punës. Atëherë, shumë e drejtë. Ku përfundojmë te roli atrofik i
DAP-it, i drejtorisë administratës publike. Prandaj, unë do t'i sugjerojë kryeministit Rama që me të drejt ta spastroj administratën nga elementet të papërshtatshëm. Se kjo është problemi, pra, se janë papërshtatshëm shumicën e rasteve, sepse vjen ai që ka kontribuar për partinë X, nuk po themi, apo për X kandidat, për X deputet, për X drejtor, gjatë fushatës elektorale dhe vjen dhe thotë, shiko, tani unë dua punën, po tani t'ja gjejmë punën e duhur Patrikut, nuk është kollaj, dhe e marrin Patrikun e çojnë elektricist. Pa e marrë shembull, ose në OSHE, që të shërbej me elementin teknik të OSHE-s. Po unë nuk di ta bëj këtë punë. Dhe kjo sjell gjithatë ignorancën dhe degenerimin e administratës publike, siç e thatë ju me drejt. I ardhur i rishtas në pushtet, militanti e konsideron si trofe. Qarë është kjo, thotë mua më takon, unë jam militant, unë kam kontribuar për LSI-n, ose për PD-n, ose për PS-n. Po. Po, du t'ja gjem, po, për t'ja gjetur vendin e duhur, është pa mundur në administratën, se shkreta e administratë, 100.000 veta ka maksimumi, tani t'i punsojmë gjithë, dhe t'thot t'i punsojmë edhe jashtë profilit, dhe kjo krijon probleme shumë dhajake. Dhe ajo që është plaga, ju e thatë që në fillim... Garë ndershme. Po, për mungesa e gare, se ne e dim se si bëhen konkurset, si janë bërë dhe si vazhdojnë të bëhen. Pra, bëhet konkursi, ndërkohë që Patriku e ka marrë vendin e punës, para se të bëhet konkursi, apo jo? Po, pra një konkurs formal i mashtrues gënjeshtar. Atëre, për mendimin tim, pika kyçe nga mund të kapet spastrimi dhe rregullimi i administratës, vënia në baza të vërteta, është meritokracia. Për shembull, të gjithë themi, është një sekret publik që të gjithë themi, të gjithë të punësorat në administratë janë me nga një diplomë falso. Atëre, lind e drejta dhe detyra e kryeministrit dhe gjithë administratës dhe gjithë strukturave institucioneve që të bëjmë verifikimin e plot të këtyre diplomave. Po, pra, të bëhet një vetting i diplomave, ku shumë e thjesht, një sit. Tregus i rëndësishëm është të vlerësohen dhe të kenë përparësi të diplomuarit në vendet e huaja, jashtë Shqipërisë, për arsye sepse e para kanë meritën që kanë studiuar njëherë në një vend tjetër dhe me një gjuhë tjetër. Pra kanë përparësi mbi ata që kanë studiuar këtu. Vetëm që të ulesh dhe të studiosh në një gjuhë tjetër, do të thotë që ke më shumë kapacitete sepse ata që kanë studiuar këtu pa dashur të hedh poshtë mundin e mira studente që kanë studiuar këtu, por duhet të kenë një përparësi ata mbi bazë të meritokracisë. Për shembull, që të futesh në shkollën e magjistraturës, koeficienti i mesatarës së ponderuarës është 1.2, do më thënë, që se ke mbaruar, supozojmë në Itali me 8, këtu i bje që të logaritit 9.6, pra kjo është një përparësi. E drejtë. Atëre, kjo gjithë është shtrihet në të tëra fusha, dhe këtë pyrje do t'i bëja kryeministrit. Mos i lerë me njën të studiuarit i ashtetit, i ke vënd të tërve atë gradën e bachelorit, që të gjithë e dim se çfarë vlere ka këtu. Qartë. Dhe t'i rivlerësoj ata të aktivizojë ata në administratën publike, shumë drejt. Ka nevojë, pra, jo vetëm thjesht për spastrim, ajo që thatë ju dhe shumë e rëndësishme, dhe unë falenderoj për këtë, ka nevojë jo vetëm për spastrim. Dakord, i mirë është spastrimi, sepse heqim nëse hiqet e keqja. Por, ka nevojë për një reformë të thellë në mënyrën se si e ndërtojmë administratën, dhe zonja ka shumë të drejtë. Ta marrim atë që ka shkollën e duhur e ta çojmë vendin e duhur. Jo ta thithemi njerëzit që për këtë vendin e duhur, shko merr diplomën e duhur, pra. Se kur shko merr diplomën e duhur, do thotë ta blej, ta tjetërsoj, e dim historinë si janë bërë diplomat në Shqipëri, dhe me drejtë Sonja e ngriti këtë shqetësim. Dhe konkurset fiktive. Administrata DAP-i, pra, duhet të ketë rol kryesor në mënyrën si organizohen, pra, konkurset dhe të mos ketë konkurse formale ku vendi i punës është mbyllur, por hajtë ta bëjmë konkursin se kështu e thot ligji. Rregullohemi. Që është absurde, kështu gënjen edhe njerëzit kot së koti. E falenderoj shumë zonjën, sepse ishte shumë njohse e mirë dhe na e shpjegoi shumë drejt dhe me shumë sugjerime të rëndësishme edhe për kryeministin e për qeverinë dhe për atë grupin e famshëm të punës që është ngritur për të rregulluar administratën shtetërore. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje Patrik. Faleminderit. Jam shumë, në më thonë, shqyqy që e kemi që po në ndimoni me këto për emisionin, në më thonë përshëndetje për emisionin. Unë kam shumë probleme me të ndrejtëm. Edhe nuk më janë zhjithu. Kemi gjithë të vje që kemi vajtur në bashki, për
Na futen ujrat në shtëpi kanalizimat. Ku më zonë? Nuk është bërë asgjë. Ku zonë? Në çfarë zone? Në rrugën Bardhyl. Apo tregu të kryzimi Unazës e katër dëshmorë. Po, kuptova. Unaza. Na futen gjithë në shtëpi kanalizimet, kemi shku, kemi pas edhe dëme materiale, me thonë drejtën edhe as do t'ja di njëri, kam shku me qindra herë te drejtoria e ujësjellësit kanalizimeve. Po pse futet ujë? Çfarë problemi ka? Janë bllokuar kanalet, janë kanalet vendosura mbi... Po? Është poshtë palatit, janë kanalet vjetra, do më thonë, ka qenë gjyshe aji me gjallë, atë e nuk i la ato që ta bëshin palatin, ta linin poshtë, do ato nuk pranun edhe tani kemi probleme. Pa, janë të amortizuar dhe nga pikë sa buron ujë dhe ju futët në shtëpi tani. Po ku është bërë Unaza, që është ndërtu Unaza, rrugica jo në shpa reguluar, është për i breta, shikos shumë keq, edhe kanalet janë vjetra, edhe aty si duke të shfut ndo një gur në i gjë, e ka zënë edhe blokohet ajo në moment. Pra bëtë fjalë, fix për kryqëzimin e me Unazën të rrugës Katër Shkurti, bëjo? Katër dëshmorët, më falë, se... Shkolla katër dëshmorët e Unaza, ku shkon këte i kanë farmacia 10. Po, për të rruga e farmacis 10, po. Oke, faleminderit shumë, shumë... Po, me thonë drejtë, po, zonjë. Kam vajtur, kemi shumë probleme, dhe më thonë kemi, unë kam një jetë, kam punuar një jetë, dhe ku vje funi marë një 17.000 lek djetra, ndimë sociale. Është një tmerr i vërtet, do më thënë. Pse vetëm ndihmë sociale? Pse, cila është arsyeja? Po shkoj, me kërku punë atje nuk të marrin në punë, se thotë nuk e ke moshën, dunë të reja, kupto? Qartë. Pra, është një kategori e njerëzve, ju këtë një drejtë që nga një këtë shqetësim, unë e kam thë përsëritur dhe vazhdoj të themë përsëri, pra janë një moshë njerëzve, nga mosha 25-50, për themi, deri në 65 vjeç, kur vjen koha e pensionit, që i kemi nxjerrë në stol të rezervave, i lëm aty, por nuk i përdorim për t'i futur në herën lojë, dhe i lëm gjithmonë pa punë. Harrojmë se janë themeli, janë baza e kësaj shoqërie për të mbajtur familjen. Janë këta njerëzit që mbajnë ata trinj që ne po luftojmë dhe i dëgjojmë gjithë programet e partive të rinj, shumë mirë më që punësohen të rinj. Po prindrit e tyre, a do i punësojmë, a do i marrim punë, dhe ky është problemi i madh. Jetojnë tani me 17.000 lekë, ta zonja me 17.000 lekë të vjetra. A mund të jetohet në Tiranë? Në Tiranë nuk mund të jetosh në 2 orë me 17.000 lekë të vjetra. Absolutisht, 2 orë nuk jeton dot dhe për këtë të vi kush dojt ma mbush mendjen për të kundërtën tu ta provoj. Nuk ma mbush dot mendjen. Provojeni vet, me 17.000 lekë nuk bën dot pazar për 2 orë. Shko bëni pazar për të mbajtur familjen tuaj me 17.000 lekë nëse bleni dot qoftë edhe minimumin e mundshëm për një ditë. Kaq. E falenderoj shumë zonjën, më vjen keq sigurisht edhe problematikën që ngriti dhe kjo është për t'u adresuar në fakte për t'u evidentuar si problematikë se bëhet fjalë për një zonë po e quajmë mes Tiranës, pa kryqëzimi i Unazës me rrugën Katër Dëshmorët ku ujrat e zeza e të bardha gjitha hyn pallat, sepse nuk është bërë mirë kanalizimi, është harruar për të bërë një kanalizim që në kohën e zogut, ndoshta më herët, që në kohën e luftës nuk janë bërë kanalizimet në këtë zonë. Ecë më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo? Mëngjes, zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Alo? Po ju dëgjoj, mirë se erdhe. Përshëndetje. A, më mazoj, linja. Jo, s'ta ka zonjë njëri, jemi bashkë. Yeah. Si jeni? Mirë, si jeni, për mirë. Mirë, faleminderit. Po. Jo, s'ka. Mirë, të prista. Po, ju dëgjoj shumë mirë, mos u stresoni me nga dalë. Kam shati rajtës këtu. Po. Edhe kam shumë probleme. Në Librazhd, apo jo, rajtës a Librazhdit. Po. Aha. Kam një kanal këtu të madhë, në themet një metrë për shpisë. Po. Kam bërë të ato kërkesa dhe asë një nuk edhe ujë në zjarë fare. Po, qëfar kanali është kjo, zonjë? Është një kanal vaditin. Është një 2 metra i gjysë më gjerë. Po pse është në themelet e shtëpisë tuaj? Çfarë ka ndodhur? Si ka mundësi që ka ardhur? Kanali që vaditen vaditen. Po. Gjitha këto arat këtia. Po. Po pse është në themelet e shtëpisë tuaj? Na është plasaritur shtëpia. Kanë ardhur, kanë verifikuar ata atje, kanë bërë dhe kërkesë. E nuk të mjatë, nuk të takon, dhe asë një fëmë dhe mi gjenë, se thot aji. Po më falë, po asë kanali nuk e devijojnë pak të largojnë nga mundësia për dëmtuar prapë. Qëfarë zgjidhje i kanë dhënë? Asë gjithë zgjidhje, se kemi mbajtur mirë shtëpinë, thotë, unë i thash karen nga kanali. Se kemi mbajtur mirë shtëpinë. Të vatime të gjitha këto, edhe ujë në themelt. Po mirë, kanali sa largë është nga themeli shtëpisë? Kanali? Nga muri shtëpisë, sa largë është?
nga muni shtëpis është 1.5 metra. 1.5 metra. Dhe është kanali që sjell ujin e gjithë zonës për t'u vaditur, pra harat e... Për t'u vaditur të gjitha harat këtë janë, që janë... Dhe lagështira ka krijuar plasaritje etj. Që ka dëmtuar banesën tuaj. Dhe njësia administrative ka ardhur, e ka parë, e ka konstatuar problemin dhe nuk i ka dhënë asnjë zgjidhje, siç po thoni ju. Asnjë zgjidhje dhe më tha që se kemi mbajtur mirë, thotë nuk e ke nga kanali, thotë. Edhe ka aty në kompjuter të vizatuar të gjitha këto. Edhe nuk e ke mbajtur mirë, thotë. Po mirë, po kanali nuk mund të devijohet. Mirë, dakord, po e zëm se nuk e keni mbajtur mirë, po themi, po i qëndrojmë asaj që thot ajo. Po logjika thotë që 1.5 metra uj i vazhdueshëm që vjen në atë kanal, mos sot nesër do të arrit të depërtoj tek muri i banesës tuaj. Dhe ai dha një zgjidhje, pra ta devijoj, nuk kanë ku të ta çojnë kanalin tjetër, patjetër duhet të kaloj aty tek themelët e shtëpisë tuaj, zonj. Me ta bëjmë në të ngushtë edhe mund ta mbulojnë. Ata... Jo, po nuk ka ndonjë hapësir tjetër për ta devijuar pak, për ta larguar nga shtëpia. Si më tha më ai që se kemi mbajtur mirë ande këtë mora kredi, unë e riparova një çikse nuk rishe në shtëpi. Çatia po pikon i grasi dhe nuk rihet fare asnjë ditë. Okej. Okay. Mirë, pra në rajtës të librazhit është ky problem, kush njësia administrative ju mbulon ju? Bashkia e Prezit dhe ujet e banjës. Ndani brenda. Më falë, kush njësia administrative ju mbulon, përveç bashkisë qendrore? Kush është njësia më e afër që keni? Qa ku e ta thamit? Jo, ish komunë, kush është komuna që ju mbulon? Komuna Rajc, këtu. Rajc, pra, ka qenë është qendra administrative Rajca, vetë. Po. Oke, okay. Mirë. Kam pra gjitha të kërkesa ati. Oke. Okay. Edhe nuk e venu në zjarë fare. Dakord, faleminderit shumë zonjë. Adër, për kryetarin e bashkisë të Librazhit, me që njësia administrative e Rajcës nuk ja ka zgjidhur problemin, adër kam një mesazh, është një mik dhe sigurisht njëri që i është përgjigjur disa herë pra shqetësimeve që kanë pasur qytetarët e Librazhit, dhe është munduar t'ju jap zgjidhje dhe unë falenderoj kryetarin e bashkisë Librazhit. Ta shoh rastin, është një rast që tani ka dy pretendime. Familja pretendon se si është dëmtuar për shkak kanalit. Njësia administrative thotë jo, nuk e kanë mbajtur mirë shtëpinë. Shumë e thjeshtë. Zgjidhja bëhet shumë e thjeshtë për të mos pasur as të pretendim as tjetrin dhe mos krijuar probleme si rrezikohet shtëpia zonjës dhe familjes së saj. Të gjendë një zgjidhje për kanalin, të largohet dhe zonjës t'i jepet mundësia pra e rikuperimit të dëmeve që janë krijuar. Vlerësojeni një herë. Ecim më tej, presim tjetër telefonata. Mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit. Zoti Patrik, unë kam mallin me pronat. Po? Kam 22 vjet, që po shkoj në hipotekën e Tiranës, e nuk mi japin dot hipotekën. Po pse? Kush është problemi? Si është historia, mama? Shpjegoni me pak fjalë. Atje po të shkosh, a ja ki të nxjerrin jashtë shu, me dhunë, o kupton? Po? Me dhunë. Kam bërë me mira aplikime me hipotekë. Jo nuk e tokë, jo se tokë. Pasi kam bërë një gjyqë në gjukatën administrative, pasi të shpejtoj gjyqtari, edhe na i përruaj, dhe më thëmë, gjyqtari që ju keni të drejta, do aplikoni. Unë isëm për kja desa, aja që i bëjmë aplikimet. I qime 16.000 lek kam aplikuar atje, dhe asi leki ishin mashtrus. Ato fema, tjetër për tjetër. E më thoshtë të mua, 5 dokumenta, do më shërishto. Ja qoni dokumenta, tjetër për tjetër, ja qoni hipotekës vërënda. Shkoshin të bëjtë resha, jo, shko aty. 22 vjetë, zoti Patrik. Falë, pronën ju e keni të drashguar, si është historia, ma shpiko pak, si është prona? Për qa bëhet fjalë? Prona është e babaj. Po, ja u ka njohur, pra drejten e pronës, agjencia kthimit pronave, pra ju e keni të njohur ligjërisht si pronë, por nuk e regjistroni dot, pra, kjo është problemi që keni. Zoti Patrik, e kam trua 300 metra katror. Po. E kam në... Arshiv, në kadastër, pasi bëm një 50 e kemi vajtë që ajo drejtoresha hipotekës, edhe i ke drejtori shala ki, e kështë që që hoqen atë drejtorin e modha të, a i zbate dhamët, a i kushkoshin me, kovarë dhe të ameri dhe ameri. Pasi të fundim gjitho halet,
Po mirë, po cila është arsyeja që nuk e regjistrojnë? Si ju thoni e keni trashëguar, ja u ka njohur kthimi i pronave, e keni pra të kadastrit të gjitha. Pse nuk regjistrohet? Kush është problemi? Nuk do japin certifikatën e parë. Po pra, pse nuk ta japin? Po nuk e japin. Po shit prona. A, është shitur prona. Kush e ka shitur pronën? Dhe se 22 vjet, unë kam 7 vjet, 15 vjet babaj, 22 vjet, edhe fundit fare, më ka arë policia shtetit, kupton, më ka arë policia shtetit, erën dy policë. Ndhe të bërda, sa ke i bërgjë, një të kërë një të drejti tam, policisë. Qa, qa, e kuptoj. Erën dy policë atjerë. Kemi gjetë 5 orë në polici, më zoti Patrik. E kuptoj. Mirë, po, vetëm se nuk e kuptova arsyen, pra, se historinë se tani kush pronën kush e ka, zotëri, kush e përdorë këtë pronë? Pronë është bosh prona. është bosh. Pra, nuk është se thate shitur, përdorë fjallin shitur, thashmë se ka përdorë dikush tjetër. Pare nuk është. Okej. Okay. Ata dhe të një pronë, jo, shu, jo, po kjo, jo, po jo, o e zotë, unë i zëmë zëjnë, njëtëmi, ka pronë, filan, fisepu, qa, qa. E kuptova, shumë drejt, okej. Okay. E kuptoj shumë drejt, është një problem fakt shumë delikat kjo historia e pronave, pra zotëria i ka të gjithë hapat në rregull, kush ka punën në hipotekë nuk ka një të drejtën e regjistrimit, pra certifikatës pronësisë të një prone që sipas ti është bosh dhe është njohur nga gjitha institucionet. Hipoteka është këtu pra problemi, vazhdojmë të jemi përsëri me problemet e hipotekave dhe vazhdon të jetë po njëjti mesazh, nevoja për një thellim të njëjtimit të plot në hipoteka se si është bër lëmsh prona në Shqipëri. Shumë, nuk është vetëm sot, nuk është problemi sot. Problemi është sot e 27 vjetë që bëhet lëmsh prona në për hipoteka, në për komuna, në për njësi administrative, pa fundësisht, një lëmsh i vërtet që tani hajde e zide. Duhet, në është ta, një ekspertizë kirurgjikale në hipoteka për të zgjidhur problemin e pronave. Dhe me drejtë zotëria thotë që ka 22 vjet që pret ta marr pronën, ta gëzoj pronën dhe nuk gëzon. Pra 22 vjet të humbura, ka luftuar babai, luftoni biri, do të vazhdoi luftoj edhe nipi nesër për të marrë një pronë që fund fundit mund të ishte zgjidhur fare thjesht. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Mëngjes. Mirëseardhje, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Po. Ju dëgjoj, nga telefononi, ju lutem. Rajton. Po. Problemi tonave prap. Po. Në Librazhd, apo jo, në Rajtës Librazhdit? Rajtës, bashkia Prenjës. Prenjës, e mbulon bashkia Prenjës Rajtësen. Ok. Po, bashkia Prenjës. Dakord. Po, prapër pronën. Po? Ish drejtori i hipotekës. Po? Ka falsifikuar dokumentet dhe firmat. Dhe ka përvecuar vetë 2.000 metrë katrore këtu këmshime ne. Pa drejtësisht. Pra ne kemi probleme me pronat, nëse kemi bërë çfarë kemi dashur me to, po, drejt. Dhe është hequr në punët të njësë e zonit dekriminalizimi. Po? Por, aty një dojmë kalzim. Të gjithë si zonë, për asyje sepse ka bërë të gjithë rëmujnë, di vendosje të gjithë asimas dëshirës vetë. Këtu në rajtë. Po, e keni bërë denoncimin si komunitet, si banor, gjithë prekurit? Po, çfarë ka ndodhur? Ka hetim, po kryet në hetim, po verifikohet kjo historisë? Në proces jemi. Po. Dhe tani prona si është ngrirë, si ka çfarë ka ndodhur? Vazhdon të jetë poseduar prej zotërisë? Prona ka marr pa drejtësisë zotëria. Po. Pra, boj fjalë për shumë falso me harta të fotokopiuar të bëra me fjalë si mos dëshirës ti se ishte drejtor. Po, është banori i zonës që mund të pretendojë apo ka ardhur aty dhe ka gjetur kollaj për ta marrë tokën? Po, e ka bërë me firma dhe me harta falsifikuara. Qartë. Edhe pastaj ne kërkojmë se ku është korrupsioni. Ja pra ku është abuzimi, ja ku është loja e shtetit. Falenderoj shumë, faleminderit për denoncimin. Pra në Rajtës të bashkisë Prenjas ka drejtori hipotekës, ka shku ka marrë gjysmën e fshatit dhe e ka bërë, ka ligjin, ka maliqin, ka firmen, ka vullin, ka gjitha. Pra kjo është ajo që po apelojmë dhe ndoshta u lodhëm dhe u bëmë edhe bezdishëm themi. Verifikoni të gjitha vendimet që janë dhënë për pronat, se po s'u zgjidh kjo histori, ne do vazhdojmë të jemi këtu, të bërtasim, të ulërasim, vrasim njëri tjetrin, të mos investojmë dot në pronë, të përplasemi zgjidhje me njerëz që nuk kanë lidhje me pronën, se prandaj thash,
Pra, vetëm pronarët nuk kanë marrë pronën. Të gjithë njerëzit e shtetit, administrata, politika, njerëzit që kanë punuar në këtë vend, janë bërë pronarë edhe kur s'kan qenë. Që s'kan pse shqetësohen ata, shqetësimi është për qytetarët, në fakt. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak, do të vijojmë të komunikojmë së bashku në pak minutat që na mbeten në dispozicion. Channel One vazhdon programi. Kujtojmë edhe një herë kërkimin automatik, mos harroni për të parë Channel One, kanali 51. Tani kërkoni automatikisht kanalet dhe do ju dalë edhe Channel One, ndërkohë që ne rikthehemi në Ora News në Radio Ora për minutat e fundit. Qëndroni me ne. Njëherë për t'ju kujtuar gjithë qytetarëve shqiptarë që duan të ndjekin programin e Channel One bashkë me televizionin Ora News dhe valet e Radio Ora News mund të bëjnë kërkimin automatik kanali 51 Channel One. Ndërkohë Ora News vazhdon të jetë po njëjtat pozicione pra të përcaktuar në frekuencat e autoritetit medjave audiovizive. Kemi shumë pak minuta në dispozicion, megjithatë do të mundohemi të presim dy telefonatat e radhës, presim telefonatën që është në linjë më një herë. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik, ju vjeni? Mirë, po, mirë se erdhët, faleminderit, mëngjes. Mëngjes, si jeni? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Jam nga Korça, një po, zonë. Po. Dua të bëj një denoncim. Po, zonë. Është një çik histori e gjatë, po të lutem mund ta ndezni çik edhe mund të duroni. Patjetër, po. Tije, po. La Andreka, po. djali tim, ishe për të marë djalin e tia në Elbasan, se është ndarë me të shoqen. Po. E dhe, vati, duke ditu që e shoqa i për jajtë e mjere djalin, se i takon e rele në zë babaj. Po. Vati, me lene të rindëve, ku vajtë atje, gjen një situatë jo të këndshme, që këtë tua ka të gjërë dhe zoti Edi Rama, po? Që sa policie kemi neve. Po, konkretisht. Kërë kërë kemi dhe votës ne këta policët që ndryjnë, në robat e policis, dhe në rajnë të tjërët që nuk u takon. Po, që fa ka ndodhër? Ma shpjegoni pak, lutëm. Po, djali vajti të mese të birit, 4 vjet, po. Që ta takon të si që takon një me radhë të orë ose 4 orë. Po. Vjet minuta kishë që kishë vajtë u djali në Elbasan, po. Kur takojt me djalin, vini i viri, me ish gruan, edhe me djali, edhe i thot që ti qa kërkon këtu, sa po dhe takoj djali. Ish i thot, ndori si kën djali, edhe e goditi në kokë. Djali më në kam 30 vjetë. Situata e tjilë nuk u deshë, nuk ndanë. Edhe e goditi djali në aty miren të tërë të të shani, në të kohë vjen një policë nga tusi, një mariglen me muqa. Po? Mbaje të lutem, Marike Muqa, po? I reshë policë, e mjerë djali një vëtranga, dhe i kje kodek në shqyë të tërve, e shane o felon, po e mjerë e qo në komisariatin e Elbasanit. Po. Ati i e kisha ofendua dhe një sakyre, do dhe ta gotiste e shante, a i reshë policë në durës, që pu ka që të dhe në Elbasan, zoti Patrik. Absolutisht. Ati a i e ka me ishkrua me ti ka dhe... Dhe nuk ka qënë në shëbim, pra nuk ka qënë punë, për dhe sa është policë në durës, s'ka pasur punë në Elbasan të kryej shërbimin e tij apo jo? Jo, si ishte në me shërbim. Tani dëgjoj pak me që that dhe kërkuat kohë. Po ju bëj një pyetje shumë thjesht. Gjykata i ka dhënë të drejtë djalit tuaj që ta marr për X kohë dhe ta ketë mundësinë ta shoh djalin e tij? Po. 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 Dhe ky veprim, pra sulmi ndaj djalit tuaj është bërë pikërisht në kohën që ajo ka përcaktuar gjykata, pra për të parë djalin e vet. Po. E keni denoncuar këtë efektivin e policisë? Që nërhyri dhe krijoi këtë situatën për cilën sigurisht besoj se duhet njoftuar dhe po ja themi publikisht drejtori i policisë i policisë shtetit, ministri Demiraj, drejtoria e policisë Durrësit ku është efektiv policin fjal. Po zonj. Unë dua që të merret ai në pyetje që shpati ai që nërhyri në atë kohë e egrësuar fëmin time, sa i vjerindori, si këtë atrisë të avrisë e djanët, a ju deqerua që të vetë mërojshë dhe yri në një dyqan që ishe për kashi, edhe mori ti kënë e ka të shavalli që krista e dyqanit. Qa. Pra, oke, okay. No. a keni denoncuar këtë rast, zonjë? Më falë në sekundë. Po. Edhe një të këtë tjetë që e mërojti djanit? Po? Jo, ishe dhje të muave. Qartë, oke. Okay. Mirë. Marigen me Muqa, okay, dakor. Që më adusi, të vine e Basan, me roba policie, në qo sa i dëndërin të se shakra gja,
a kemë muqën, a i mund të vite të cilë jo, jo policë. Dakord. Ader, unë të falenderoj për denoncimin, në shumë rëndësishëm fakt, ky, zonja për, të deklaroj edhe emrin e efektivit policisë, unë e ftoj t'i drejtohet shërbimit kontrollit brendshëm, pra të ministrisë dhe të policisë shtetit që të verifikohet e para herë ndërhyrja e efektivit policisë. E dyta të hetohet ngjarja dhe të denoncohet të gjithë veprimet e kryer, besoj se tashmë policia po i kryen Elbasan përderisa çështja është bërë pra edhe me ndërhyrje policore. Është shumë e rëndësishme të zbardhet e vërteta e kësaj historie. Por çfarë ndodh? Janë këto vendime të gjykatave që jepen dhe nuk zbatohen. Pra zotërisë i është dhënë drejta për të parë fëmijën e vet, por çfarë ndodh? Historia shqiptare, kjo ngushtësia shqiptare bën që të mos ja lejojmë dhe krijojmë shkojmë me derën për plasje thikash pra. E kupton, është babai, ka drejtën normale të barabartë si nëna për të parë fëmijën, pavarësisht se çfarë vendimi pra ka marr çifti për të ndarë apo jo, gjykata vendos sa kriteret që duhen zbatuar. Kaq shkurt. Më vjen keq që u zgjatëm sigurisht edhe zonja Deshi ta sqaron të gjithë historinë dhe inkurajoi ta denoncojnë rastin në shërbimin e kontrollit brendshëm policisë shtetit. Ndërkohë që ne i falenderojmë gjithë ata që telefonuan sot, u bashkuan me ne, adresuan problematikat e tyre dhe i përshëndes gjithë qytetarët shqiptar kudo që ndodhen, ashtu siç i përshëndes në mëngjes nga Shqipëria deri në Zelandën e Re, kudo që ndodhen. Mirupafshim nesër. In every life we have some trouble.